Mirëmbrëma të nderuar shikues të LBK TV dhe mirë se vini në emisionin Universal. Miq të nderuar, që pas ardhjes së pluralizmit në Shqipëri, ndërtimi i institucioneve në vendin ton ka rezultuar si ndërtimi i kalas së Rozafës, ku punohej gjatë ditës dhe rënohej gjatë natës. Megjithatë, pas miratimit të reformës të ndryshimeve kushtetuese dhe reformës në drejtësi, ajo që shikuar me shpresë nga ata që donin dhe me frikë nga ata që druanin është ndërtimi i strukturës antikorrupsionit, pra që është SPAK-u, ajo që njihet si SPAK. SPAK-u është një organ i pavarë gjysor i ngarkuar me hetimin e korrupsionit dhe krimit të organizuar në nivelet e larta të qeverisjes dhe të shoqërisë shqiptare, pra ndryshe e njohur me struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Sidoqoftë, sonte ne do bisedojmë mbi pavarësinë e SPAK-ut dhe veprimtarinë e SPAK-ut, duke marrur si shkas në fakt nga sekuestrimet e bëra kohët e fundit të radio-televizorit të Ora News, të televizionit Ora dhe Ora News. Gjithashtu ne do bisedojmë edhe për marrëdhëniet e politikës me mediat shqiptare. Për të biseduar mbi këto tema, kam sonte të ftuar në studio zotin Lavdrim Krashi, i cili është përfaqësues i komunitetit shqiptar këtu në Londër. Zoti Krashi, mirë se erdhët në emision Universal. Kam gjithashtu kolegun tim, zotin Ervin Gjona, i cili është moderator në LBK TV. Zoti Gjona, mirë se vini. Mirëmbrëma. Dhe aktivistin Gens Seiko, mirë se vini zoti Seiko. Faleminderit që jeni sonte me ne. Gjithashtu në lidhje me Skype do të kemi drejtorin e informacionit Ora News, zotin Brahim Shima, gjithashtu edhe gazetarin Basir Çollaku, i cili është dhe drejtori i informacionit të Shiak TV. Nuk e di nëse e kam zotin Shima në lidhje të drejtë për drejtë, që t'i uroj mirë se ardhjen. Zoti Shima, mirëmbrëma dhe mirë se vini në LBK TV dhe në emisionin Universal. Zoti Shima, nuk e di nëse më dëgjoni. Si duke kemi një ngadalësim në linjë me... Po, përshëndetje. ...të Ora News, Zoti Shima. Zoti Shima, dëgjohemi. Po, përshëndetje, më dëgjoni. Po, Zoti Shima, ju në dëgjoj. Mirë mbrama dhe mirë se vini në LBK TV dhe në emision Universal. Mirë mbrama dhe përshëndes. Zoti Shima, a mund të na jep një farë detajimi se çfarë ka ndodhur me sekuestron që ka ndodhur pa kohë më parë të RTV Ora dhe Ora News? A mund të na jepi një informacion më të detajuar për shikuesit tanë dhe për të ftuar që kam sonte në studio? Atëherë, duhet sjell vëmendje se kjo është një tentativë e dytë për mbylljen e RTV Ora dhe Ora News. Dy muaj më parë ka qenë ISH që tentoi mbyllën me një urdhër absurd, tashmë me një urdhër sekuestro për pronat e zotit Ndroqi, është mbërritur me forca të shumta policie, me renea dhe me forca të dinduara, të cilët i arrestuar përballë gazetarëve për më se 4 orë me armë automatik të rëndë dhe me kapuçë dhe maska, si asnjëherë pas nuk kishin bënë një skem krimi. Gjithçka mund të themi që është një presion prej 2 javësh është ndaj gazetarëve, edhe pse nuk ka një tentativë ndërhyrje në linjën editoriale, por vetë forma që është zgjedhur të reagohet tregon qartë se betejë është për dy televizionet. Ne ngulmojmë që ky është një sulm politik, pasi vjen në një kohë kur prej gati 2 vitesh ka një presion të fort për të ndaluar kronikat që Bashkia e Tiranës i son kritike, por edhe majoranca, mund të themi, ka shprehur shpesh herë pakënaqësitë e saj ndaj kronikave që bëjnë gazetarët, cilët nuk preferon kronikat e gatshme, por bëjnë investigimet dhe temat që ata ndjekin. Kjo ka sjell edhe një luft, nëse mund të quajmë tillë, polici në dyert e një media, renea në dyert e një media, renea duhet të thënë që lëviz vetëm me urdhër të posaçëm, dhe nuk e di se me çfarë mund të argumentohet që të mbërrijë armatosur në një ambient të televizionit. Po ashtu, një tjetër koincidencë do të cilë mendje është që pikërisht në momentin kur zoti Ndroqi
ka paditur kryetari i Bashkisë Velia i përshkifje në gjykatën e posaçme anti korrupsion, pikërisht në këtë fazë edhe SPAK nis një procedim ndaj tij. Duhet thënë që televizioni ka marrë një vendim që nuk duhet merret me çështjen e drejtësisë, pra nuk do merret me punën që po bën SPAK. Do e lëm drejtësinë, por ne është e papranueshme që forma dhe presion që është shtruar ndaj gazetarëve, të cilët përditen shumë ndjehen atë trysni për të bërë apo lajme, sepse gjithkusht në fund të ditës, sidomos në Shqipëri, do mendoj të ardhmen e tij. Pra, veç autocensurës së tashmë në Shqipëri është e dukshme, kemi edhe një presion hapur politik, e cila e shton akoma edhe në shumë dhunën ndaj medias në Shqipëri. Zoti Shema, do doja një reagim, si jeni ndje ju personalisht edhe stafi i rreteve Ora dhe Ora News, duke par për para ambienteve tuaja një, si thuash, një rrethim nga forcat policore të urdhëruar nga SPAK, si janë ndier stafi i Ora News? Shiko, më lejo ta ndaj në dy momente. Po. Momenti i parë kur vjen në Renea gjithkush do ndihet i trembur i traumatizuar nga çfarë po ndodh, por askush nuk është përballur të vijë Renea në media. Duhet të kujtojmë që media nuk përbëhet vetëm nga gazetarë, por ka dhe staf të gjerë. Gjithkusht do ndihet e fryrë me presionit parë. Më pas, vetë koha i gjatë që ndetëm në rreth 4 orë u kthye në një formë qesharake ndaj këtij veprimi. Pasi të vetme në armë që mund të gjeni në një televizion, edhe në qëse të bëhesh kontrolën nga fillimi në fund, do gjeni vetëm kompjutera dhe fjallën e gazetarës, nuk ishën qëfar të gjeni tjetër. Ma dhe një moment saktuar, dikush hodhi dhe i denjë që gazetarët shkonin të jepni nga i lullet të pakten forse rëne, ose të jepni ujt të pakten se ishin në një kull të djeli. Ditën e nesërme, puna ka vazhduar në një rutin të stresante, duhet ju një kuriozitet që mund t'ju shuaj është në mbledhjen e parë që kam bërë pas ditës së sulmit ose të mësimit të forcave të RNA-s, ishte një dëshirë imja që ky mos të ishte sulmi i fundit që do përjetonte Ora. E them këtë sepse në rase media do të vazhdojë të bëjë punën e saj, të paktën siç e mësuan në Shqipëri, sulmet do vazhdojnë edhe më tej. Ne jemi të bindur që gjithë kjo do dalë në fund, që është një tymnaj politike, për të ndaluar ose për të bërë një kundër reagim që të paktën të ulen zërat kritik, por shpresoj që duke bërë gazetarët punën e tyre në çdo pushtet që mund të jetë sot dhe nesër, presionet do jenë sërish. Dhe këshilla që unë jap gazetarëve gjithmonë që të jenë akoma dhe më profesionist, të ndjekin temat dhe më shumë për të treguar veten. Si janë ndjerë? Psikologjikisht gjithë janë të rënduar, të gjithë kanë atë ndjesin që është një dhunë e papar, dhe kjo sigurisht sjellë dukshëm ndikim dhe në kronikat ose në lajmin që do të bjen. Por deri më sot ja kemi dalë, gazetarët kanë treguar që i qëndrojnë fort misionin tyre. Shpresojmë që me mbështetjen që është dhënë të vazhdojmë edhe më tej në këtë formë. Por presioni është goxha i madh. Zoti Shima, ju përmendët më parë që ju mendoni që ka një prapavi politike. Ku e bazoni këtë dhe a është thjesht në atë si thuash në atë polemikën ose në atë përfshirjen që kishte pronari i medias suaj me kryetarin e Bashkisë së Tiranës, apo keni dhe fakte të tjera mbi të cilat mund ta bazoni këtë reagim të SPAK-ut? Shiko, faktet janë pa fund, por nuk do dohet ndalesh në këtë pjesë. Jo thash kemi marrë vendim që ne si televizion nuk do merrem me çështjen që përket drejtësisë. Ato do dalin besoj pas 2-3 ditësh, do kenë të reja që do bëhen dhe publike. Por ku e mbështesim? Nuk e di a jeni njohë me mesazhet që janë publikuar që vinë forma presioni për të ndalur ish drejtoreshën e informacionit Zoja Beti Njuma. Po ashtu të dhëna pa fund që dhe ne kemi në reagimin ndaj gazetarëve kur kanë kërkuar të marrin reagim nda prej kryetarit Bashkisë Tiranës për problemet që janë ngritur.
Jam disa koincidenca, unë ngre dyshimin se pse u kërkua nga ISHSH-ja mbyllja, dy muaj parë. E dyta, pse është ky selektivitet, pra ne do nisim një jetim, po mbi ç'baze nisim vetëm nga ky televizion, pse mos nisim nga një X televizion tjetër, ose qose po bëjmë vetim, pse mos ta fillojmë nga të gjithë televizionet. Dhe pyetja kryesore që unë kam pas është, hetimet duhet nisin nga media, apo duhet nisin nga zyrtarët? Kjo është ajo çfarë ngret disa dyshime dhe koincidenca tjera janë e thash dhe më lartë, koincidenca shumë të çuditshme njëra pas tjetrës, vjen edhe gjyqi që është ngritur në me zonën e ndjeja në gjykat, ku shumë bukur të njëjtat akuza, të njëjtat çështje mund të ishin sqaruar edhe në atë seancë. Mos harroj që seanca e radhës është në shtator, në padje zotin ndorjen e zonën e ndjeje, po aty mund ngriheshin edhe kërkesa tjera ose zotrit. Zoti i Velia ka thënë këto gjëra, atëherë justifikohet dhe do të dinë aty. Pra kush është ky nxitim për sekuestruar pikërisht televizionin? Shumë qartë. Dhe pjesa tjetër që unë ju ngrej një pyetje, është cili do të jetë ai reklamues që do të ketë besim në një media që është e sekuestruar nga shteti. Pra ka një absurditet në këtë formë dhe në dashje me ju në këtë pikë, i kryon ndaj gazetarëve dhe presionin ndaj reklamuesve, do të cilë sigurisht ndikimin, impaktin më të fort në televizion. Dhe dyshimi jonë, kush mund tjetë tjetër përvec se para zgjedhjeve, mos harrojmë që janë sondazhet që duhet bënë marrëveshjen për zgjedhjeve, para nisjes programacionit që duhet përgatitet për programacionin e shtatorit, dhe vjen qytetërisht nisma, burot se kuestrojmë Ora News, sigurisht e një, nuk e di, një kiosk e cila do shiten një trek lirë nesër edhe s'do dinë ku ta kapin. Pra, të gjitha këto nuk kanë dyshime që është një aksion me prapavi të fort politike. Zoti Shima, a mund të jetë që ajo që ndodhi mes pronarit tuaj dhe kryetarit të bashkisë të ishte si një indicie në fakt dhe diçka e parë për të shikuar më tej, pra për të filluar një investigim nga ana e SPAK, pavarësisht asaj që ju mendoni se mund të jetë e ndikuar nga kryetari i bashkisë. Pra mund të jetë thjesht një indicie dhe një fillim spontan i investigimit nga ana e SPAK. Si e mendoni këtë? Do të ju korrigjoj në dy të paktën dy momente. Po. Nuk kemi të bëjmë këtu me një betejë me zotin Droqi dhe zotin Velije. Zoti Droqi ka pozicionin e tij, është sigurisht administrator dhe president i Yllën Media Group. Por do të kujtojmë që janë dy televizione, pra nuk mundet që një person të marrë vendime për gjithë televizionet, bëhet fjalë për një staf të gjerë. Dhe kur bëhet fjalë për një staf të gjerë, duhet të eliminojmë pjesën e betejës Zotin Ndroqi me Zotin Velijen, se Zotin Ndroqi me sa di unë nuk kandidon për kryetar bashkie. Zotin Ndroqi është administrator ose ishte më saktë sepse tashmë është administrator shteti i dy televizionave, por që kanë bordet përkatëse, kanë emisione përkatëse dhe unë sa do një person që tjetë ndikues, nuk do të mundet që të ketë një impact në gjithë të staf dhe në dy televizionet. Pra, mendoj që nuk është fjala mes betejës Zotin Ndroqi dhe Zotin Velije, po është një betejë për të ndaluar orën dhe Ora News. Sa i përket asaj që thatë, ju kanë thënë dhe më parë, në rrasë do kishtë një tim, okej, do marim Zotin Ndroqi, atëherë vendim paralele me Zotin Velije dhe nisi jetoj të dy. Unë gullmoj them, unë të qështje e drejtsis, unë dhe stafi që unë përfaqësoj sot, nuk duan të komentojmë qështjen që përket SPAK dhe nismës së drejtsis nga në SPAK. SPAK do bëjt punë e ti, apel do bëjt punë e ti, dokumentat do dorëzohen, do është qështje e drejtsis. Problemi që unë kam sot është se si mundet që ndaj një media të ushtrojt një trysnut të tjilë. Pra se është një nxitim shumë i madh për të bërë këtë. Duhet kujtoj që prej muajsh ka nisur ofërleja një sër shkresës ndaj emrat njohur të botës krimit, dënuar dhe të padënuar, dënuar jashtë apo brenda vendit, dhe asnjëherë nuk është bërë një spektakël i tillë me Forca Renea. Nuk e di se çfarë do gjenin që të vinin në televizion në këtë formë. Pra mund bëhet shumë thjesht, mund të kërkojnë gjëra procedurale, por forma se si u bë, tu nuk bëhet fjalë më do vazhdoj drejtësi apo jo. Tu bëhet fjalë që është bërë një dhunë ndaj media, se këtu unë duhet të ndaj, nuk kemi të bëjmë me drejtësi, unë po komentoj atë që farë ndodhë me gazetarët me stafin tonë. Dhe vetë gjithë të halka të qojnë një përplasit forte
politike, si të mos para zgjidhje. Mos kujtojmë që Ora News nuk përfaqëson as opozitën, nuk përfaqëson as qeverinë, po përfaqëson media. Dhe në asnjë moment deri më sot, unë nuk kam pasur nga bashkia apo nga institucionet tjera për regjistrim të lajmeve, por kam pasur kërkesa vetëm hiqni lajmin. Mirë do të ishte që të kishim ose të rikemi këtë lajmin, ky lajm ka këto argumenta, ne kemi këtë. Dhe ai ta publikojmë. Është vërtet. Do ju sjell në vëmendje diçka, zoti Shima, një studim që është bërë mbi 70% e profesionistëve të përfshirë në studimin e bërë besojnë që gazetarët në Shqipëri shmangin mbulimin e lajmeve. Pothuajse gjysma gazetarëve të pyetur mbi këtë e pranojnë që kanë shmangur lajmin disa herë ose shpeshherë gjatë praktikës së tyre. Lajmet më shpesh të shmangura janë ato të ngjarjeve politike që përbëjnë rreth 70% të tyre. Faktorët kryesorë ose një ndër faktorët kryesorë që i shtyn gazetarët vetë censurohen në këtë raportohet që të jenë interesat politike dhe ekonomike të pronarëve të medias. E parë në këtë kontekst, si ka qenë raporti ose si kanë qenë marrëdhëniet e stafit tuaj me pronarin e medias suaj, do të thonë stafit të rreteve Ora dhe Ora News me pronarin Yllin Droqi? Jo, do ta bëj me një batut, në fakt, kjo që thoni qëndron, dikur në një tjetër media që kam qenë, më vinë disa praktikante dhe më thonë që në rast të gjejmë një lajm që është kundër interesave pronarit, duhet ta ndjekim apo jo. Për t'i provokuar e kam thënë që s'duhet ta ndjekim, dhe më thanë që po kështu përgjigjur dhe kemi marrë not lavdëruese. Në fakt, ajo të shkomi i stimuloj, ndoshta është për të qeshën, po kjo është fakt që kanë gjarë, ajo të shkomi kërkoj gazetarve është që lajmi nuk ka ngjyrë, lajmi ose është lajmi ose nuk është lajmi. Edhe në rast se ne do të duam që ta censurojmë një lajmë, nuk ka kuptim që mos ta japim, sepse ajo do të dali në mos në Ora News dhe RTV Ora, do të dali në rrjetet sociale, do të dali në media tjera, pra është e kot që të më futesh në pjesën për të censuruar lajmin. Sigurisht, unë me kolegët e mi bashkëpunoj njëhem prej vitesh, ka mjaft autocensur, mund të themi, pikërisht nga lindja e kësaj legjende që i pëlqen apo jo pronarit, por duhet ju sjell vëmendje që në Shqipëri ka mjaft gazetarë të guximshëm që në mos në median e tyre diku tjetër do ta japin. Pra, miti për të censuruar një lajm sepse janë interesa politike duhet bjerë. Atë çfarë duhet shohim më shumë është censurimi i lajmeve sociale, probleme sociale dhe ekonomike. Këto janë ato çfarë interesojnë publikun. Nuk interesojnë debati politik, nëse i tha Basha Ramës apo Basha Velije dhe u publikua apo jo kjo. Unë duhet fokusojmë shumë të probleme ekonomike. Po, zoti Shima, më duhet të kemi një shkutje. Regjia, lutëm nëse mund të rilidhem me zoti Shima. Ndjes, Shima, po ju dëgjoj? Nuk e di, u shkput, ndjes. Pra, po thosha që censura dhe zdarë duhet të shihet më shumë tek lajmet ekonomike dhe sociale të vendit, pasi ato kanë impaktin kryesor te publiku. Pra, askujt nuk besoj ka ikur koha kur ishte politika në qendër vëmendjes nëse dikush i thotë apo jo. Thjesht, zoti Shima, doja dija vetëm një gjë, nëse stafi i RTV Ora dhe Ora News ka qenë i pa influencuar nga asnjë nga drejtuesit në atë që përqojnë, në lajmet që përqojnë, dhe përcjellin për publikun shqiptar, qoftë nga një palë apo një palë tjetër politike, përpara se në fakt ju jepja fjalën të tjerëve në panel, mbase mund të kenë ndonjë pyetje për ju. Nuk dua të kalojmë për te abuzimit, por sigurisht që ne kemi një linjë editoriale të qartë përcaktuar me një bord që është goxha i gjerë, ku përfshihen drejtuesit e emisioneve, drejtuesit e lajmeve dhe redaktor dhe një pjesë e stafit mbështetës. Sigurisht linja është e qartë editoriale dhe në bazë kësaj vazhdonë funksionin. Nuk kam parë që të ndërhyj presidenti i televizionit marrë gazetarët merret vërtet lajmë, dhe ishte absurde dhe do ishte jo normale.
Sigurisht përveç kësaj lajmi që është publik dhe nuk mund të preket qoftë edhe nga linja editoriale. Po i thosha që sado autocensura është e fortë, do theksoja që është kryesisht në gazetarë të rinj, sepse në Shqipëri kam një gazetar të guximshëm që dalin për te atë autocensurës dhe lajmin duam po s'duam ne e japim në mos në media aty e diku tjetër. Qartë. Okej, nuk e di nëse do njerë nga paneli, po zoti Gjonaj, kolegu im në BK TV. Kam një pyetje, mi mbroma, në kam pyetje më tërë për të ardhmen e televizionit, tashmë po hynë në administrim, ne nuk e dim, ne qëtojmë, faktikisht ne qëtojmë e ashtë, nuk është e dim shumë i administrimin se kush do administrojnë të ardhmen e televizionit. Po pyetja konsiston më tepër, ato ti kemi përsëri emision si që janë emisioni Temporas, emisioni 360 grad, apo dhe emisioni tjera të natyrës investigative, a do kemi në të ardhmen lajme pro Erion Veliaj të urdhëruar nga administratori? Jo, nuk ka lidhje. Atëherë, t'u saksoj, unë e thashë një nga çështjet që unë cilësoj që është nisën politike, është fakti që u bë pikërisht në gusht ku është dhe kulmi përgatitjes së sezonit të ri. Me shumë përpjekje kanë filluar përgatitjet. Shpejt besoj në, nuk dua të jam një datë sakt, po në javën e parë ose dytë si pas sezonit, do të nisim të gjithë emisionet, do kemi edhe emision të ri, i cili nuk është politik, por është goxha rrethues. Sigurisht që emisionet e politike të forta do vazhdojnë, siç kanë vazhduar. Sa i përket lajmeve të urdhëruara apo jo, dua të kujtoj, unë në nisjen në ditën e parë të administrimit, kam bërë premtim që në televizion, në Tekora News, do dalë vetëm kur të ketë cënim të linjës editoriale. Deri më sot, nuk ka pasur tentativa, administratori është fokusuar në detyrën e tij për të administruar situatën financiare, për të vazhduar me programacione ashtu si që kishin njësën për para. Sigurisht kjo sjellin ngërç në disa projekte të vogla që janë të vështira tash në të finansohen, por janë projekte që nuk kishin njësën dhe në parë, por do ketë lajme pro ose kundër të kryetarit bashkisë. Duhet të ndajmë një diçka që duhet të jetë qartë. Ne nuk merremi me kryetarin bashkisë të të merremi problematikat e atij si individ. Ne jemi marrë me problemet e bashkisë të janë, problemet që kanë qytetarët dhe problemet që ka ekonomia në kryeqytet, ashtu edhe në shumë bashki tjera, pra jo vetëm Tiranë. Pra nuk kemi fokusuar që të marrë dhe diskreditojmë një kryetar bashkie kushdo qoftë ai. Do ketë lajme pro apo kundër, sido qoftë kur është një lajmë që është në interes të qytetarëve dhe banorëve të Tiranës, sigurisht që ai do zëvë vëmë transmetim, po jo sepse urdhërohet, ajo do vlerësohet nëse është lajmë apo jo në atë parë. Dhe rast dytë është lajmë që sillën gazetarët, apo është lajmë që vjen me e-mail, se tashmë kam ikur dhe kasetat e datshme. Është lajmë që vjen me e-mail, apo është lajmë që është ndjekur nga dhjetarët dhe është realisht që ekziston. Nuk e di, a u shpreh qartë. Sigurisht që në momenti që administratori do ndërhyj, do thotë ky lajmë duhet publikuar, se kështu do, sigurisht që nuk publikohet. Bravo, qartë. Përsa e përket dhe pak asaj pjesës demonstrimit të forcës duke ardhë me një polici të armatosë dhe në dhëmbë, e shikoni më tepër si demonstrim force ndaj medias dhe fjales lirë, apo e shikoni si demonstrim force ndaj ndoshta dikujt ose një audiencë dhe më gjërë që aktualisht kryetari bashkisë mendon se do të katapultohet si kryetari PS-së ardhshme? Shon, kjo qështja e katapultimit është një lojë politike që ne si televizion pak në intereson se në qështje brëndshme të një partije, por në moment që do keni zhvillim t'ju, sigurisht që do jetë interesant se si do zhvillim. Në të do jetë policis, forse arenia do të thëmë, me mjetër binduar dhe me armë moderne, mund të them që fillimisht mund tjetë njësër si një show për të bërë atë skupin e radhës ose të qudin e radhës se të shfar pëndosë, por sigurisht njerëz të shumë që kanë shkruajt e shofin edhe më ndryshën se që shikojnë ne. Thash, pjesa e parë ishte ajo paniku që kryohet në gjithë kushë, bobo, erdi forca Renea, pas kalon gjithë shka në një qesharake,
Por, publiku i gjerë mund ta shohë ndryshe nga ne, mund ta shohë edhe një si një tregim force, pra kur ne futemi në media, çfarë na gjet kur ja bëjmë të individëve që s'kan asnjë mbrojtje. Fatmirësisht, kjo ishte dita e parë, dita e dytë kaloi më qetë, deri në kulmin kur arriti dhe lajmi që do ndroheshin dhe forcat e sigurisë që ruanin Ora News, do kjo do ishte edhe më të mëshme dhe besoj se do sillte një reagim më të fortë, sepse në qoftë do vazhdoj, do vinte edhe policia e shtetit në derën e Ora News, kjo do të ishte pasaj kulmi dhe do ishte një sulm i hapur. Fatmirësisht kjo nuk ka ndodhur, shpresoj mos ndodhi. Qartë, faleminderit. Ok, zoti Qenia, unë ju falenderoj shumë për këtë informacion deri diku të detajuar, megjithatë gjithë çështja tashmë pak a shumë është bërë e njohur për publikun shqiptar. Unë ju falenderoj që ishte në këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe ju uroj gjithë të mirat në punën tuaj dhe karrierën tuaj. Shpresoj që gjithçka të shkojë mbar për televizorin tuaj. Faleminderit, sukses edhe ju. Faleminderit. Natën e mirë. Natën. Atëherë të nderuar shikues, përveç të ftuarve të në studio, siç e thash, kemi edhe gazetarin dhe drejtorin e informacionit, shi aktivist zotin Basir Çollaku. Zoti Çollaku, përshëndetje dhe mirëmbrëma. Përshëndetje dhe mirëmbrëma, faleminderit. Zoti Çollaku, do ju bëj vetëm një pyetje sepse nuk kam pasur rastin të drejtoj pyetje edhe panelit tu në studio më parë. Ju jeni një gazetar i vjetër në Shqipëri dhe keni një eksperiencë shumë të madhe atje. Fillimisht, sa e vështirë është të jesh një gazetar apo të kesh një media në Shqipëri, zoti Çollaku? Kjo që të rrenë një zonë minuar në këtë situatë prej disa vitesh ku nëse do jesh, nëse do punojsh bujegji në kontekstin e fjales, do thoja, e ke shumë të letë jesh gazetar. Por, nëse do bësh atë detyrë për cilën misioni na detyron, na imponon, pra ti jesh i vërtet të mos bësh kompromis, të mos bësh palë, të mos veshësh gjaketat e partive politike të pushteteve, kushdo qofshin ata, qofshin të qeverive, të parlamentit, të drejtësisë. Atëherë, veshërsit të janë në rritje. Sepse, kontrolli i madh i pushteteve, do të thoja, në Shqipëri, ndaj medjeve, është i dukshëm dhe e ka cënuar cilësinë profesionale të medjas në Shqipëri në mënyrë të ndjeshme. Rastet kur gazetarët kërcitohen, shantazhohen, bllokohen, nuk kanë mundësi të bëjnë punën e tyre, ashtu si që ky profesion në të vërtet e kërkon, pra në marrëdhënie me publikun, në marrëdhënie me qytetarët, kjo është ndërmjetësimi që ne bëjmë, me ngjarjen, me ato që ka ndodhur, me të vërtetën, me një mijë pausi që bëjnë ata që kanë zënë poste dhe karike publike, atë vështërsit janë vërtet të thoja vështërsi të shëndetshme që hollon cilësinë e punës. Por kjo shumë prej gazetarëve në Shqipëri, unë nuk them se i ka kontraktuar, i ka trembur, i ka bërë që të tërhiqen, që të përkulen, sepse kjo do të sillte pastaj hyjen mikurrisë atyre që porosisin pikrisht rehatin e pushtetit dhe jo dhe e kontrollin e tij, siç ne duhet bëjmë. Them që në këto vite vështërsit janë ndoshta në realitetin ku ju gjendeni janë të pamenduara. Ndërsa në Tiranë janë vërtet me rrezikshmëri drejt asaj që ne i themi rrezikshmëri e lartë. Nëse ne duam ta bëjmë pa ashtu në të vërtet të pastër, pa asnjë lloj kompromisi me askon dhe me asgjë. Në këtë drejtim, në këtë fokus, vështërsia është e lartë. Zoti Çollaku, ne do ju kemi edhe për pak kohë, besoj, në emisionin universal këtu. Tani do vazhdoj edhe disa pyetje këtu në studio me ju, zoti Krashi. Faleminderit që jeni me ne fillimisht. Si ju duket se po ecën puna SPAK dhe veprimet e ndërmarra deri tani? Kemi parasysh që SPAK mori formën e vet që nga nëntori i vitit kaluar, në fakt ka marrë disa hetive, po do të kemi parasysh sepse janë një pjesë, një shumicë e madhe e çështjeve që kalojnë nga krimet e rënda tek SPAK që janë për shqyrtim, por edhe ato që janë aktuale dhe ato që janë, sepse SPAK ka në dorë apo do merret edhe me çështje që janë edhe nga vitet 90, që nga fillimet e viteve 90 në fakt. Si ju duket se po ecën SPAK deri më tani?
unë duhet cek pak ato skenat e policis dhe të forcëve speciale. Pa tjetër. I pam, ki jem kërti sinqert, është herë e parë që i shoh, dhe janë të turshme në pamet të parë. Nuk di motivet dhe nuk do të hyjë në opinione se pse qysh dhe qfarë, por gjithsesi janë të turshme. Personalisht, do t'jap opinion. Unë nuk mendoj që janë të objektiv nuk është media lirë, nuk është televizioni, objektiv aty është sekuestruar, me sa kuptohu një biznes. Në këtë rast, i bie që tjetë... Një ndër bizneset, ka dhe bizneset tjera, si që më ndoshtë mund të këtë bizneset të tjera, edhe nuk e di se si mund tjetë reagimi, unë tje prapë kredi sinqertë, nuk e di bizneset e zotëris Ylli Ndroqi, i cili është pronar i këti televizioni, por shpresoj që këto punojnësi që punojnë në bizneset të tjera që në letër të paktën janë të në pronësinë e zotërisë të mos shikojnë skenat të tilla, sepse janë skenat të turpshme. Nuk do të hynë detajet më teshme, si që thashtë. Përsa e përket pjesës për cilët ju flisni, ne jemi qytetarë shqiptarë që përkohësisht, ose ndoshtë edhe për gjithmonë jetojmë jashtë Shqipërisë, por kjo nuk do të thotë që ne nuk na dhem Shqipëria dhe nuk shikojmë gjithmonë nga Shqipëria. Është e vërtet që ka rreth 25-30 vite që në Shqipëri një nga problemet kryesore ka qenë mungesa e ligjit, mungesa drejtësisë, cilën ne ndjejmë në momentin më të parë sa po të ulemi me avion në Tiranë në Shqipëri apo të hyjmë pikat e tjera të kalimit kufitar në Shqipëri. Në këtë kuptim, mendoj dhe shpresoj si qytetar shqiptar që SPAK-u dhe të gjitha organet e tjera të drejtësisë që në letër quhen të reformuara, gjithsesi janë të reja dhe thjesht për faktin se ato janë të reja, si person, po mendoj edhe shumë njerëz të tjerë i mbush me shpresë që gjërat do të ndryshojnë. Se si edhe qysh dhe çfarë do të bëjë SPAK-u, Byroja Kombëtare e Hetimit dhe institucionet e tjera, kjo mbetet për tu parë. Shpresoj dhe uroj që të mos ndikohet nga politika, qoftë ajo e sotme, qoftë ajo që do të vijë më mbrapa, sepse gjërat mund të ndryshojnë, edhe është krejt normale që do të ndryshojnë. Kaq, nuk mund të them më tepër në lidhje me këtë. Qarë, po për atë që kemi parë deri tani, duhet kemi parasysh që në Shqipëri gjykohen dhe paragjykohen çdo institucion, çdo person publik, qoftë në qeveri apo në institucionet tjera. Me qitha te, për te i kësaj, me aqë sa ju keni dini, sa i pavarë ka qenë SPAK në vendimarjet e kësaj strukture deri më tani? Nuk e di se sa i ndjeni për ato që ka bërë SPAK, duke ardhur që nga fillimi, duke që i vitin kaluar se qëtash, duke ardhur deri të sekuestrat të bërë atë të bizneset e Zotë Ylli Ndroqi, po kryesisht të ajo që më intereson mua më te për faktikisht është ajo të e sekuestrat e radio televizionit ora dhe ora news që janë një media shqiptare. O, në fakt, aktiviteti i SPAK-ut është akoma i kufizuar. Ndoshta kjo ka të bëjë me faktin që personalisht unë, por edhe në të tjerë që jetojmë jashtë, vetëm çfarë mund të përcjellim përmes lajmeve. Por ky nuk është aktiviteti i parë. Në fakt, SPAK-u ka sekuestruar edhe bizneset të tjera. Është krejt normale, këtu është krejt e zakonshme, që të gjithë bizneset duhet vërtetojnë burimin e financimit, se nga kanë marrë. Edhe në fakt, qëllimi i SPAK-ut në vijat të përgjithshme është që ajo të investigoj nëse është shkelur ligji, apo nëse është abuzuar, atëherë do të ketë probleme me drejtësinë, kushdo që jetë person, individ ose biznes. Në qoftë se ata nuk i kanë të qarta dhe të pastra burimin e financimeve, kjo është një filtrim që po ta kalojnë pa konotacione politike dhe pa mëri, por me pastërti, atëherë të gjitha bizneset përfshirë dhe Ora News do dalin më të fuqishme pas mbarimit të investigimit, nëse ata janë krejt pastër, edhe unë nuk mund të gjykoj nëse janë apo s'janë. Me qëta dhe do këtë implikimet veta besoj gjithë kjo në këtë histori, me qëta të ju ishit të qartë, zoti Krash Panderit. Do vazhdoj me ju, zoti Stejko. Ndërmarja fundit e SPAK ka qenë kjo, si që thame, sekuestrimi i RTV Ora dhe Ora News, një investigim në fakt i përshpejtuar i bërë vetëm në 7 ditë. Si e konsideroni këtë dhe si mendoni, përse gjithë kënë nxitim?
duket sikur rreziku më i madh që kemi pas në këto 30 vjet, pas ka nga Rudi Ndroçi, një nga politika. Domethënë ne fillojmë ke SPAK-u, mund ta kishin filluar shumë mirë nga vila që ka kryeministin Surrell. Në qoftë se ky institucion duhet ishte do tregonte qytetarëve shqiptar që është i besueshëm, mund kishte filluar nga pronat e politikanëve. Unë kam thënë shpesh në tavolina me miq që korrupsioni nuk e bën opozita, nuk e bën as televizioni. Ato mund ndihmojnë, po korrupsioni e bën qeveria, kushdo qoftë ajo. Mbasi bin nga qeveria, atë kemi bën me krim që është bën shkuar. Korrupsioni dëmi ekonomik që i bëhet një shteti fillon me qeverinë. Dhe investigimi duhet të bëhet me qeverinë sipas jo. Absolutisht, edhe vetëm kaq, po edhe sinjali që i nisti një drejtësie të re, në qoftë se, dhe më kishim rastin konkret me Unazën, ku kapën korrupsion ministri i asaj kohë, Zoti Gjiknuri. Haptazi, dhe më hanë haptazi, ju thuaj që kjo është një aferë korruptive, insistonin që nuk është një aferë korruptive, e që unë dhe në fundat, të doli që e vëdhëm që ishte korruptive, po ishin falsifikua dokumentat në mënyrë amatoreske, dhe u dënu me 6 mujë burg, një 26 vjeqarë që daj nuk dhjetë ashtë kush është. Kush është ose ku është. Dhe më thënë, sinjali që nisit është komplet i gabuar. Ti po nis me një televizion, si ku problemet kryesore që i vinë Shqipërisë është nga Ora News. Edhe ma e është me fantastikja... Kemi pasin që nuk është nisja këtu, a vetëm që ta sëqarojme... Kush ishte tjetër për paraksaj? Besoj që kanë shqyrtu edhe që ishte tjera... Të cilat si ma i menë, nuk e di mas kush janë. Edhe që ishte... A dhe me thonë për Krishka ka të bëj profili, dhe me thonë profili asaj që ti sulmon të pare, në qofë se flasin për qështje, ka qenë dhe qështje tjetër, me certifikatat e mjekësis, ku flitej për 5.000 lek vjeta, më duket. Që ka filluar për sprap, dhe ka filluar për sprap. Atëherë, një punë që filluar... Vetëm doja të thoja që në fakt nuk është ky fillimi, thjesht... Fillimi, unë që i fillim, gjysma punës, po unë që i fillim, mesajin që ti dërgonë. Dhe që është mesajin? Mesajin këtë rast është kush gudzon të flasë kundër qeveris, atë këtë vegël që ne kemi ndorë, që kemi thënë disa herë më përpara, ky ka qenë rreziku i një reforme të tillë. Se kjo është një vegël që është në dorë të këtij pushteti, dhe ky pushtet e përdor si doj. A ka apo nuk ka Ylli Ndroçi një armë të një shkuar, më fal, problematike, kjo është një temë komplet tjetër. Po ju them edhe diçka tjetër. Që ndoshta me përjashtim të Zotit Çollaku, shumica televizionë në Shqipëri kanë të njëjtën shkuar. Mund kishin filluar, mund kishin filluar disa të tjera që janë marrë me trafik që kanë sjell drogën nëpërmjet kafes. Po ato nuk i prek njerëj, sepse aty nuk i intereson kush, sepse ato po knojnë nga himni i pushtetit për momentin. Domethënë, ne na lindet drejta të paraqyjojmë një institucion që është ndërtuar për të luftuar korrupsionin në niveleve të larta, na lindet drejta dyshojmë mi qëllimet e tyre kur ata fillojnë pikërisht nga një televizion që nuk po themi që është opozitar, sepse nuk ka një televizion që është opozitar, por është televizion që ka një qëndrim caktuar ose që nuk ndon nga himni i pushtetit. Vetëm ty pyes diçka me shqiptarët të një televizion opozitar. Të jesh opozitar çfarë do të thotë? Të jesh opozitar do të thotë që jesh thjesht kundra qeverisë apo të jesh opozitar do të thotë të mbrosh tezat e opozitës pavarësisht cilat janë ato kundra opozitës. Jo, tezat e opozitës. Jo, secili është pozicioni i televizionit opozitar. Unë çuj një televizion opozitar, çdo lloj televizioni që është që domethënë që është çeken që kontrollon atë që bën pushteti, që bën qeveria, sepse në fundit është detyra çdo qytetari, jo thjesht televizore, edhe që ta fusin lup, edhe të kontrollojë se çfarë bën pushteti, si menaxhon fondet tona, si menaxhon si bën punta, bën në nivelin që kërkohet me këtë. Ky është opozitarizmi. Opozitarizmi është qytetari nuk është një qendrim politik, i majtë ose i djathtë. Çdo lloj televizioni, çdo lloj media, në gjykimin tim duhet të jetë në opozitë me pushtetin. Absolutisht, do të ishte në funksion të pushtetit, në fakt sepse do po në funksion atje thjesht i vegjël. Do identifikonte me lehtë gabimet dhe ato dështimet e qeverisë në mënyrë që të përmirësonte apo jo. Po absolutisht. Prandaj them që e thënë gjithë kjo, zoti Sejko, a mund ta paraqyjon drejtësinë? Po, këtë as nuk po e paraqyjojmë, po e gjykojmë. Po gjykojmë. Do të thonë kemi raste të korrupsioni, më fal. Kemi rastin më të freskët, është dërgu në fakt, janë dërgu, 2-3 nisma janë dërgu të ekspaku. Kemi rastin e teatrit, janë shkelje, nuk janë thjesht qëndrime politike, janë shkelje administrative. Është kalu nga qeveria tek bashkia. Dhe dokumentat vërtetojnë që nuk është kalu komplet teatri, është kalu vetëm gjysma asaj, vetëm ajo pjesa e teatrit eksperimental, në ko janë prisht të dyja. Përveç kësaj kemi procedura të përshpejtuara, dhe më thënë SPAK-u po donte, kishte materiale sa dush të fillonte. Edhe të, jo vetëm kas, po të jepte besim të qytetari, që ky institucion nuk pyt për njeri. Nuk pyt për njeri. Kemi rastet modeleve këtu në Britani, kur ligji është bërë me ministrin,
Sepse kur bëhet ligji me ministrin, mendon ti si një qytetar i thjesht do guxoj ti dali përballë ose të bëj lojra të tilla, nuk do të bënte dot. Domthonë, nëse do të japësh një shembull, këtë shembull nuk e jep duke kapur krahun tjetër ose atë që është me doptin. E fillon me veten. Mund fillon me xhiknuin, mund fillon me zotin Velia që ka shkelje të dokumentuara me fakte. Vetëm për teatrin, jo të tjerat, që do ishin mjaftueshëm për ta dhënë guzën e një burg. Edhe unë do isha shumë dakord fillohet nga ana nga politika në fakt, thjesht. Po, zoti Gjonaj, unë fakt deshta të drejtoj një pyetje. Unë pyeta zotin Seiko nëse mund ta gjykojmë drejtësinë, por në fakt edhe nëse mund mos ta gjykojmë, ne mund të diskutojmë fakt mbi drejtësinë dhe funksionin apo rezultatin, si veprohet rezultatin. Ju si mendoni? Tani SPAK-u për mendimin tim ka filluar përsprapthi. Tani SPAK është struktura posaçme antikorrupsion. Tani po marrim shembullin e Yllin Droqit ose televizionit. Çfarë ka ky person ose kjo form biznesi e Yllin Droqit me prokurimin publike? Ka një marrëdhënie s'ka? Ka një marrëdhënie me buxhetin e shtetit s'ka? Tani çka ka këtu antikorrupsion? Se këtu është si luftohet korrupsioni duke sulmuar televizionin. Tani këtu s'ka anti, këtu s'ka korrupsion njërën vallpar. SPAK-u ka bërë dhe ca dalesa të tjera, ka dalur ca biznesi të tjera, element kriminal të tjera, ka hetime të tjera, tjera. Elementi kriminal, ka gjykatë që merret me elementi kriminal, ka dhe hetusi të rrethit ku ai ka kryer elementi kriminal. Kur ka, nuk ka të bëj me korrupsionin ndash administrativ, ndash dhe qeveritar në pushtetin si lokal, si pushtetin ekzekutiv. SPAK po investigon mbi bizneset e zotërisë në fjalë të akumuluar si pas SPAK edhe indicive në baza korruptive, po në baza kriminale. Po atë nuk qëtë, nuk të kështë SPAK-u, nuk është detyre SPAK-ut kjo, është detyre e gjykatës, e prokurorisë rrethit Tiran, se përse në rrethin Tiran operon, edhe kur nëse operon një rreth tjetër, është prokuroria Tiranës bashkë me prokurorinë rrethit tjetër ku ai operon biznesin, dhe bën verifikimet, hetimet, ja çon gjykatës Tiranës, gjykatës apelit apo gjykatës administrative etj. Ja, një kemi tre gjykata apo është edhe krimi i organizuar, jo vetëm korrupsion. Ne kemi një gjykatë për krimin organizuar, një hetusi për krimin organizuar. Kemi edhe për po kjo është në kompetenca të SPAK-ut gjithashtu. Tani nuk dua të merrem me figurën e personit. Unë jam më tepër fakti interesuar tek tek shikoa që i vet fjalës së lirë dhe medias, por megjithatë mund ta diskutojmë edhe në Shqipëri po krijohet po perceptohet tani SPAK-u që do vjetë do të çliroj drejtsinë, do çliroj gjithçka edhe po do i marrë gjithë nga i pari i fundit. Jo, po jo, SPAK-u është bër anti strukturë e posaçme anti korrupsion. Për të luftuar korrupsionin që e ka gllaboruar atë vend. Pik kaq. Ka 30 vjet. Ka 30 vjet, një sekond. Ka 30 vjet që aty është vjedhur në mënyrë më hapur po herë, por në mënyrë më të papërshkruar 20 milion për 1 kilometër katror. 1 kilometër, fal. Kto janë gjëra që SPAK-u duhet të hetojë. Tani e shkuara e këtij zotërisë është që po heton SPAK-u. Po mirë më, e shkuara këtyre politikanëve tan, pse nuk mos hetohen këta para? Absolutisht. Tani ti ke po marrin politikanë, se politikanët okay. Po ti ke një kryetar komune, zemi një rreth atje të humbur fare, bëhet atje për kamë vjet. Që gjendër abuzuesi vetëm lënë. Bëhet miliarder. Me rrogë që rroga është 3-400 mijë lekë në muaj, flas me të vjetra me paradisë. Tani shko atje, merr thuaj këtu ka para, kaç para ju është vjedhur ti popullin. Tani kapen me Yllin Droqin apo me një tjetër. Ky nuk ka as edhe një lloj me prokurimin publike, as në marrëdhënie me prokurimin publike dhe as me tendra. Zoti Çovako. Kjo është absurde, se si një strukturë merret me individ që kryen operën privatisht. Duhet të thëj ka një pyetje për Çovako, ju kemi akoma ne? Zoti Çovako, na dëgjoni? Po, ju dëgjoj. Zoti Çovako, Genc Seiko. Në çopse do përdorë njëti standard që SPAK-u përdorë ke Kora News. Sa televizione do ishin subjekt, pa i përmendur me emër, po sa televizione mund të ishin subjekt i këti ligjë ose të kësaj sulmin e ta qëjmë, si ta duash? Të pak të në 7 televizione do të ishin që tani në sekuest. Duke filluar nga televizione të kombëtare të mëdhenj të vegjël dhe të formave të tjera, burimi, origjina e pasurisë të tyre. Duke dhënë që ka të vëshoja.
dhe kompromisi me paranë publike që kanë bërë këta, pa pasur asnjë lloj të drejtë të futen në këtë sektor, është vërtet të i frikshëm. Unë do të ndryhe një moment të kë historia e SPAK-ut, çështje cila njoh mjaft mirë, besoj që nga fillesat edhe transferimet e çështjeve, dosjeve të strukturës, çdo institucion e matë punë me rezultat. Jemi në muajin e 9 të këti institucioni në punë, dhe ende, nëse bëjmë një inventar të çështjeve të hetuara, dërguara në gjykatë, unë nuk shoh asnjë zyrtar të nisur hetimin nga SPAK-u, të përcjellë në gjykatën e përshtatshme, dhe sot të kemi një vendim, pafajësia apo fajësie, dhe të marrim vesh, të mësojmë se una e këtyre njerëzve të cilëve u është besuar na japin një drejtësi ndryshe, ka shenja. Por, nuk dua të bëj avokatin e djallit, por qoftë drejtuesi i SPAK-ut, qoftë drejtuesja e Byrosë Kombëtare të Hetimit. Një pjesë e konsiderueshme drejtuesi është në fshinë lartë të gjyqësor dhe ato të prokurorisë, vinë nga drejtësia e vjetër e përtej viteve 90. Ju e dini shumë mirë, por si një lloj si unë çdo të thotë, si mundemi ne të presim që këta njerëz të kenë pavarësi për të thënë jo atyre sponsorëve politikë që i kanë përcjellë dhe i kanë ulur në këto tendence, i kanë vënë në këto karrike. Edhe disa nga çështjet e fundit duke përfshirë Ranjun, që është vërtet një absurditet për nga mënyra se si po veprojnë, nëse është kujtuar kjo qeveri apo qeveritë e tjera sot se çfarë ka pasur e shkuar apo aktivitetet financiare të kreut të qërë përnare të Ranjus, atëre ligja antimafia përse nuk pas ka funksionuar, përse këta nuk janë marrë me ligjet janë aty, njerëzit janë aty, doset janë aty, cila ka qenë arsyeja që nuk kanë vepruar. Kujtojmë këtu që para se të ndodhë edhe në këtë qeshtje, kanë sekuestruar një varrez, e kuptonë në gjdere gje kanë shkuar, kanë vajtur me zullume, me vrape, me daula e tjetë, kanë sekuestruar njerëz të botës tjetë. Kanë vepruar po një lloj me dosjen 339, nuk kanë shkuar të marrin kreun e bashkisë Durrësit, ish, zotin Dako, apo të tjerë njerëz të implikuar në këtë krim elektoral, korrupsion, dallavere, po shkojnë dhe arrestojnë dy njerëz që kanë ndruar jetë para 2 dhe 3 vitesh. Tregohet seriozitetit i munguar i punës së kësaj strukture. Se nëse do kryesh një arrest, do më herët një oficer policie, një PGO, një agent duhet ta çosh, duhet të informohesh, të marrësh DNA ku gjen dhe çfarë bën ky i akuzuar. E megjithatë, edhe këta komisioner të arrestuar janë shumë larg asaj çfarë ka ndodhur me krimin e kësaj dosje. Apo me dosjen tjetër 184, unë po flas për dy çështje kryesore që kanë një impakt të madh publik, 339-ta 184 që ka një krim elektoral dhe të vjedhësh vullnetin, të vjedhësh votat, gjithë vjedhjet e tjera dhe krimet e tjera janë derivati këtyre, që i bën lehtësisht. Edhe këtë dosje SPAK-u nuk pranoi ta marrë në shqyrtim. E ka lënë taksi duke shëtitur nga një prokurim prokurori tjetër. Të marrim të gjithë çështjet e tjera dërguar në SPAK me këtë ofelon. Kjo është për mua, është një amnisti më vete. Është duke pasuruar shumë nga njerëz që vijnë nga bota e drogës, e trafiqeve, e parasupisët dhe ata kanë mbarë në provës sa janë numri i çështjeve të refuzuar nga gjykata, nga ata që kanë shkuar atje, është rreth 80%. Ndërkohë që çdo qytetar në Tiranë dhe në Shqipëri e di fare mirë se kush janë. Kemi 680 lejë ndërtimi në Tiranë që ka dhënë kryetari i bashkisë. Dhe njëherë këtu kanë ikur 500.000 njerëz ndërtohen mirë apo dallat. Është e dukshme çfarë po ndodh. Dhe ajo që Ora News ka bërë me ekipin e redaksisë së informacionit, duke hulumtuar, duke investiguar, dhe ka shkelur në të vërteta një nuk thuhen nga 90% dhe medjas, ka hapur plak të cilat duhet të merret SPAK-u, duhet kishte marrë Pandeu si sa më drejt seko për teatrin dhe për shumë punë të tjera publike që janë bërë paligjshmërisht dhe për shumë investitorë të tjerë në dukje do 3-4 fshatra turistik të shkosh në Shqipëri, në 3-4 si përmarë të mëdha, dhjen kush e në aksioner, dhjen kush janë njerëz që kanë hedhur para. Nuk kam njohur këtu të ketë gjyshër të miliarderë që më kanë lënë nipërve, dhëndrurve, mbesave, dhe sot në dalin si përmarë si të rejtë. Janë, përveç klientelës me qeverin, një pjesë e konsiderueshme e tyre, është futur në terrenin e antiligjit dhe është duke përfituar në mënyrë të pandërprerë, dhe Rama në gjykimin tim, kjo qeveri është e kapur peng, është e pamundur me ortakrinë e hershme të 2013-s dhe në vim, ka pamundësi të reagojë dhe të dalë kundër. E vetme gjë
që po bën është duke i amnistuar. Qoftë me amnistinë fiskale të pritshme për një rifillim shtator, apo me këto folënë çuditshme duke treguar hapur se i ka duar të lidhura. Gjërat janë hapur dhe këta lloj institucionesh deri më tani me këtë mënyrë veprimi vetëm janë duke i mbrojtur, janë duke i fshehur, janë duke i mbuluar gjërat që janë publikisht të hapura. Një lloj siç ishte ta channel. Po. Në fakt doja të korrigjoja, nuk është qeveria e kapur, është qeveria që ka kapur. Jo, në fakt qeveria që ka kapur. Jo, qeveria që ka kapur, edhe i përdor këta që ka kapur. Qeveria është kapur. Se nuk mendoj që qeveria është e kapur. Jo, qeveria po e përdor. Qeveria mund t'i ketë kapur në 2013 dhe ata tani e kanë kapur qeverinë. Jo, përsëri, sepse po të doj qeveria, sepse ato kur i qonë ato letra do fëllës, i qonë si mas dëshirës që ajo qeveria. Dhe ose i dërgon aty ku i ka pak si kundështarë që i kërkon t'i bëjt vetët. Po, e shikon përpjekje të tillë. Qeveria prop kap. Zoti ka shikon. Në fakt, më duhet të korrigjoj, më fal, se të na. Në fakt, zoti Çollaku na ndihmoi, sepse pak më parë në po debatonin, ju jeni në krye të punës atje dhe jeni më të më afër informacionit. Në fakt ne nuk kemi shumë informacion këtu, të paktën flas për veten time, sepse ne po debatonim këtu se kush janë rastet e tjera ku Spaku e ka fokusuar punën e vetë. Ju na dhatë disa shembuj që unë tani i dëgjova për herë të parë. Do të thotë që nuk është vetëm televizioni Ora, mendoj unë gjithmonë, që është vënë në fokus të aktivitetit ose të punës së Spakut. Në fakt, televizioni, si e kuptoj unë, të lutem korrigjoni nëse e kam gabim, është në kuadrin e një biznesi ose të disa bizneseve të kryer nga një kompani e caktuar X, që vepron atje dhe televizioni i bie që të jetë një pjesë, mirëpo duke qenë se media e lirë është shumë sensitive dhe për këtë unë e thash prej në kryet herës, prej në fillim, që është e turpshme në fakt ato skenat që shikohen me njerëz në uniformë dhe të armatosur në zyrat e atyre, por a mendoni ju zoti Çollaku që televizioni Ora prap mund të vazhdoj dhe të krye aktivitetin e vetë edhe pasi të kryet investigimi i këtij Spakut, nëse del që aktivitetet ose burimi i financimit është i pastër, i qartë, atëherë do të kthehet prap aty ku ishte dhe të vazhdoj punën ashtu siç e kishim përpara. Në ndërkohë, administratorët i sigurojnë medias së lirë që të vazhdoj aktivitetin, vetëm se në kushte të ndryshme. Si, pra se si janë kushtet në administrimin e dikujt tjetër. Po. Ka një problem që se e përmendi. Nëse do ta kishte kjo qeveri hallat të burimit e financimit bashkë me televizionin e pretenduar për këtë gjë nga qeveria aktualisht për Ranjus, edhe 7 televizionet të tjera do të ishin në të njëjtën situatë të përballes me ligjin aktualisht. Nëse do të ishte ky mëra ligjor, pra i burimit të financimit. Problemi është i editimit, i marrëdhënies me të vërtetën, i marrëdhënies me lajm, marrëdhënies me investigimit, i zbulimit të skandaleve, të tendrave, të pastrimit parave, të leje ndërtimit, të vjedhjes. Kjo është problemi kryesor, se pastaj, nëse kur ky televizion, edhe ato gazetarë që kanë regjistruar kësaj fortune të mospërdorjes, nxjerrin skandalin, nxjerrin të vërtetën. Është mbyllur nga dy gjykata, nuk ka shkuar tek e posaçmja, një tender tjetër i Bashkisë Tiranës që mbolli nga kthesa e Kamzës te qafa e kash te në Kashar 420 pisha dhe kushtonte 5-6 euro një rënj. Kjo u mbyll për 2 ditë si negociat si tender. Të dy gjykata që kanë shqyrtuar kanë mbyllur të dyja. Pse? Pra ndikimi i pushtetit në këtë rast është nuk ka vjedhjet janë ularasin, bërtasin çdo ditë. Spaku kanë qenë krime të rënda të krijuar në 2004. Janë pothuajse 90% e kësaj strukture janë ata që kanë qenë te krime të rënda. 90% e atyre dosjeve që kanë qenë te krime të rënda janë zhvendosur në Spak. Të njëjtët njerëz, të njëjtët dosje në shumë vite nuk i dërguan në gjykatë që ne të merrnim vesh nga vendimet e gjykatës fajësinë ose pafajësinë të akuzuarve. Tani, çfarë do ta sjellë besueshmërinë? Unë kam dëshirë maksimale, të besoj edhe të mbështesim. Okej, dakord. Por çfarë bëjnë pikërisht këta për të na bërë të besojmë? Si ta dosh? Si niveli Zoti Çollaku, si është niveli i besueshmërisë tek qytetarët shqiptar, tek ato që jetojnë atje, për sa i përket institucioneve të reja të krijuara si Spaku ose Vettingu?
është një fjalë e shëndetshme që ta gjithë ishim më mirë kur ishim më keq. Kuptova. Kjo është fatkeqësisht ka ndodhur kështu, sepse nuk po marrin feedback, nuk po përballen ata që prodhojnë dhe konsumojnë korrupsionin. Nuk po përballen me ligjin, po përballen me prokurorisë, përballen gjykatë. Edhe kemi dëgjuar tani vetëm është shpejt. Një vit është shpejt, kaluan 7 vjet, edhe një vit tjetër është shpejt. Unë nuk besoj se duan 50 vjet për të bërë ngadalë. Ndaj them që ka pasur raste, ka pasur gjare konkrete, nuk duhet ta prodhojmë nga hiçi. Dhe të merreni me gjëra që kanë më tepër zhurmë mediatike për t'ju larguar disa skandaleve të rënda, atëherë them kjo është deformimi i fokusit të punës për të cilën u krijua kjo strukturë. Unë kujtoj 2015-ën, një vit pasi ishte 2005-ën, një vit pasi ishte krijuar krimet e rënda, kanë bërë shumë arrestime, luftuar shumë organizata kriminale. Sot duke vërë një gjë të tillë që zyrtarët të dijeshëm të sotëm të jenë të përballen me drejtësinë e re, ne po përballemi me drejtësinë e re zyrtarët jet. Çfarë do prodhojmë nesër? Okej. Nuk e shoh deri tani. Shpresoj të ndodhë, e dëshiron kushdo që nuk ka probleme me ligjin, dëshiron që SPAK-u të ketë sukses, se ky lloj suksesi është një Shqipëri normale, është një Shqipëri që mund të niset për shkuar atje ku ne kemi aplikuar që më tepër po bëjmë mrash, po ecim me kurrë për nga muri. Deri tani këto njerëz nuk e kanë justifikuar besimin e dhënë. Nëse mund ta bëjmë, ne u kërkojmë falje sot, i përgjigjemi nesër, por aq muaj. Zoti Çollaku e parë nga pozicioni juaj si gazetar, a kemi një synim të lirisë medias në këtë rast dhe nëse po, si është e mundur që paktën nga ajo që un kam konstatuar është një mbulim fare i vogël, të thoja, ose minimal nga mediat shqiptare në këtë rast. Ne kemi parasysh që bëhen emisione në për televizionet të ndryshme për gjëra shumë më minimale se sa kjo, nëse kemi një rast që thashtë të cenimit të lirisë të medjave. Ju si mendoni? Sigurisht që po, keni të drejtë. Unë e konstatoj prezent duke qenë në Tiranë, duke ndjekur informacionin në mënyrë të pandërprerë. Janë bërë emisione për shkurre, për barishte, për zarzavate, për perime, me orë të zgjatura, ndërkohë që ngjarjet janë krejt tjera aktualitetit. Por ajo që e bën indiferente pjesën kryesore të medias, e cila duhet kishte një blackout ndaj qeverisë, ndaj bashkisë, ndaj çdo lloj pushteti të angazhuar në këtë luftë ndaj medias, është pikërisht kontrolli, është pikërisht ai burim i financimit dhe i parasë atyre televizioneve të tjera, të atyre mediave të tjera, që i hesht ata, i bën që t'i kthejnë kurizin sot pra njuzit dhe të vihen nesër vetë në radhë për të ndëshkuar pikrisht nga të njëjtët aktorë. Ndaj them që ata po luftojnë më shumë vetë vetën, se sa nuk po ndihmojnë pra njuzin që është të drejtë, jo të bën penges mes një problemi të pretenduar të drejtësisë dhe pronarit kësaj media, por ai nuk është problemi kryesor, nëse një 20 vjet gjithë kjo drejtësi nuk ka zbuluar një skandal të tillë që para pas ka marrë frymën Shqipërisë, atëherë shteti ka rënë në çdo drejtim, në çdo sektor, në çdo milimetër. Nuk do të Bashkimi Evropian nuk pret që shënon njerëz për të ndarësuar në familjen e madhe, po pret që të luftojmë krimin organizuar, trafiqet, shkëputjen e qeverisë nga krimit, politikës, deputetëve. Këta janë prioritetet që shqiptarët duhet i shohin ndryshe. Kështu është unë. Unë kam një pyetje. Ju jeni pjesë e Unionit Gazetarëve? U jam në një nga shoqatat e gazetarëve, grupimet e gazetarëve. Unë kam parë anemike reagimet e tyre, po të mos thonë fare. Doja të pyesja mbi Unionin e Gazetarëve. A kam marrë ndonjë nismë ose ndonjë, ku diun tani çfarë them? Ndoshta presin në të caktuar ora nga konferencë, për konferencë shtypi nga ana e qeverisë. Ah, okay. Okay. Zoti Krashi, pronari i RTV Ora dhe Ora News ka paditur fakt në SPAK kryetarin e Bashkisë së Tiranës zotin Erion Veliaj për shpifje dhe për mos kallëzim krimi. Kjo mendohet se i ka kushtuar pronarit të televizionit edhe atë që ndodhi me bizneset e tij. Pyetja ime këtu është sipas jush, a ka erë politike?
Do të jem krejt i sinqert që nuk jam shumë në korrent të këtyre gjërave, është herë e parë që unë dëgjoj këtë që pronari i Ora News dhe i bizneseve të tjera, sepse me sa di unë, ky person që është kam pronësi Ora News nuk është ky biznesi vetëm, ka dhe biznese të tjera apo jo. Po. Dhe Ora News është vetëm një pjesë. Cilat janë sekuestruar gjithashtu? A, dhe të tjerat janë sekuestruar. Okej. Dhe unë nuk e di që ky zotëriet ketë hedhur në gjyq kryetarin e Bashkisë Tiranës. Nëse ka hedhur, unë shpresoj që organet pa ditur në spak po, unë shpresoj që organ spaku në këtë rast të jetë i pavarur dhe ligji të ndëshkojë këdo në bazë të krimit që ai mund të ketë kryer, jo në bazë të të merr vendime, pra në bazë të pozicionit politik ose administrativ që një person ka. E kam fjalën në rastin konkret të kryetarit të Bashkisë Tiranës, Erjon Veliaj dhe të pronarit Zotë Krasht, do kemi gjithë diçka parasysh. Ora News nuk është një media që është ngritur para një javë ose para një muaj, as para një viti, ka vite vite që operon. Në Ora News kam marrë pjesë kryeministra, që kam janë intervistuar, më falni, kryeministra, president, ambasador të shtetit ndryshme, duke përfshirë dhe ambasadorin e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Ka pasur raste ku janë përgëzuar për punën që Ora News ka bërë, për punën e pavarur për cilën media duhet ta ketë si mision dhe ta bëjë, në fakt, por gjithsesi janë përgëzuar për këtë, që duhet thënë, Ora News ka një aktivitet të mëparshëm dhe tani, që nga vitet e operimit e Ora News, deri më tani nuk ka pasur ndonjë shqetësim nga ana e prokurorisë apo institucionet tjera shtetërore kundrejt Ora News, po tani vjen kjo me njëherë pas këtyre intervenimeve ose pas këtyre problemeve, ndërtoza do thoja me kryetarin e Bashkisë së Tiranës dhe janë ato që tha Zoti Shima më parë, që janë disa koincidenca që të qojnë tek ajo që thash më parë, era politike, ju si e mendoni, a është thjesht një koincidencë, sepse unë nuk mund të them që spaku s'po bë punën në vetë, por nga se e ka marrë iniciativën, a ka marrë një si nga një prapavi politike, apo thjesht nga puna dhe investigimet spontane të spakut? Politike nuk është. Po, spaku nuk mendoj që ka diçka direkte me radiotelevizionin Ora. Janë të vërtetë gjitha ato që thatë ju. A e ka me biznesin, si biznes në biznes dhe personi pavarësisht se çfarë biznesi ju absolutisht dhe në fakt në teori unë nuk e di në praktik zoti Qollaku dhe zotrinë e tjerë që janë nga Tirana janë më të kualifikuar sepse janë më afër ngjarjeve por në fakt televizioni Ora do të jetë copy and paste do të vazhdojë punën ashtu siç e kishte më parë vetëm se jo në ndikimin momentalisht derisa të investigohet çështja edhe në fund të investigimit mund të kthehemi prapë po aty ku ishim, sepse po investigimi mund të gjejë që burimi të gjitha të ardhurave të bizneseve të kësaj kompanie, ka një kompani me sa di unë, është kreti pastë dhe kreti qartë, në atë rast do të ketë asnjë problem. Po ka një ndryshim në mënyrën se si do se si do procedohet nga ana e gazetarëve, stafi të Ora News duke qenë nën administrimin e dikujt tjetër, ku nuk e di se sa të censuruar mund të jetë në përcjelljen e informacioneve, se që kanë qenë në drejtimin e drejtorit të tyre apo të pronarit të tyre. Po unë nuk mendoj që kanë pushuar nga puna drejtorin apo jo, nëse mund nëse është vërtet ma thoni. Por nuk e di se në çfarë presioni ndihen gazetarët, këtë po them, nga presioni psikologjik dhe si mund të ndikojë kjo në përcjelljen e informacioneve. Është vendosur një administratori i ri. Administratori i ri. Po, tashmë ja po them mund tani për shkakun. Administratori i ri më para disa ditëve çarkullon në media online që kanë dalë informacione se sa lek marrin gazetarët. Domthon kanë dalë detaje që janë private se sa paguhet çdo lloj gazetari. Ajo që duket, domthon tregon mungesë profesionalizmi, pak nga spaku, është demonstruar edhe nga mesazhet që Erjon Veliaj i dërgon Yllin Roçit, ku i kërkon që të hiqet filan lajm, të editohet filan lajm, mos lejohet ish-drejtoresha e informacionit Beti Njuma që të zonjë shumë e ndërruar. Po pra, do të thonë kërkohet domethënë që të influencohet, po kërkohet të influencohet lajmi. Do të thonë nëse spak do ndërhynte edhe ka ndërhyer, është fut këtu,
për shembull një domethënë në vinjen e investigimit do të vinë vendosen edhe mesazhet që Jan Veliri ka drejtuar, që i ka dërguar drejt pronarit të televizionit. Kjo është shumë bukur se në procesin e investigimit, nëse të gjitha këto dalin dritë, unë është herë parë që dëgjoj, por nëse gjatë investigimit janë bërë publike. Mundet, si kam dëgjuar unë. Por nëse këto do dalin gjatë investigimit, atëherë unë nuk mendoj që SPAK-u do të jetë shumë rigid në kuptimin që do të jetë vetëm i fokusuar vetëm në Ora News. Nëse ka përpjekje individuale ose administrative ose dhe grupore për të censuruar medien e lirë në rastin konkret Ora News, unë mendoj që ata duhet të marrin vendim. Siç e tha Zoti Çollakun, edhe unë jetoj në Britani për 21 vjetëve dhe këtë e di, jo ama ato që jetojnë atje. Ka të paktën edhe 7 televizionet e tjera që nuk vërtetojnë dot parolat e tyre si kanë ardhur aty ku janë. Në qofë se SPAK-u do mësynte këtë dera e 7 dhe prej këtyre, nuk do ishin duke bërë këtë emision tani, do ishin duke duar të kitë. Por nuk kam syrë këtë dera e 7 dhe. Kam syrë këtë dera e 7 dhe për një hersh? A, pse? Do të mësynte... Do të mësynte... A duhet ja fidon të nga media për nga politika, në fakt? Duhet mësynte... A, po, dakor, pa kjo është komplet tem tjetër. Me që ke vendos vetë në të fidosh nga media, fidon këtë gjithë. Po ke vendosë të fillosh ka why me? Why Ora News? Nuk është why me, sepse kur flet për një shtet, ku ndoshta 70-80% e komplet ekonomisë, e komplet parave që janë atë, është informale, edhe ti vendos të zgjedhë se ku të sulmosh, edhe krejt koincidencë, rastis, që personi me cilin ti ke filluar investigimin, është personi me cilin Zoti Veliaj ka shkëmbyer këto mesazhe, këto kërcënime, ose këto kërkesa që janë jashtë çdo lloj protokolli, të bën dyshosh se këtu ka mishdhije, thonë shodën. Kjo më shqetëson mu, në qofë se, as ta thashat një herë, në qofë se do mësynte në 7 televizionet ndryshme, do themi, okej, okay, po mundohen bëjnë diçka të mirë, po mundohen pastrojnë mediat nga influenca e paras të pisët. Por, i drejtësi selektive, thot anglezi, nuk është drejtësi. Ashtu si nuk është asnjë drejtësi e vonuar. Prandaj këtu kjo më bën dyshoj. Apo bën targetime selektive? Absolutisht. Po të hetohet TVSH-ja, edhe TVSH-ja mbyllet sot. Në biç baza. Po pse, pa ata që shumë para nga buxheti i shtetit që kanë mbajtur në TVSH. Mfal, ke pjesë televizionin, mfal, ke pjesë televizionin si pagulas rroga, ë. Jam bërë të gjitha programet. Kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Një problem që me sa më rezulton mua nuk qëndron te Ora News. Ka një buxhet në ekstrem për emisionet diasporës. Mhm. Edhe janë diku 3-4, ndoshta 2-3 janë në TVSH. Keni informacion mbi këtë? Po ka, sepse ka një buxhet, çdo buxhet nga qeveria te TVSH-s hap një kanal posaçë për diasporën. Edhe bën janë 2-3 domthonë emisione, por buxheti nuk pasqyron atë që prodhon produkti. Ne, sidomos ne që jetojmë jashtë, nuk na intereson, nuk kemi në një interes. 5 pan për i pem, 5.000 euro. 5.000 euro, përshë. Nuk prodhon flori. Zoti Çollaku, ju kemi një lidhje direkte me Skype, po i lutëm çdo herë që të keni një kontestim o diçka mund ndërhyni, jeni nëse mirë pritur. Me gjitha dhe do të thoja, Zoti Çollaku, marrëdhëniet mes politikës dhe medjave kanë qenë gjithmonë i fjet në paksate pa qëndrushme, do të thoja, dhe politika shpesher është munduar të bëjë për vete mediat e caktuara, shpesher dhe ja ka dalë me sukses. Në rastin në fjallë, Zoti Çollaku, çfarë mendoni ju? A mos kemi një prishje të ekuilibrave apo të kontratave të nënzëshme, apo kemi thjesht të bëjmë me një rast ku një media si Ora News i ka qëndruar besnik asaj për cilën punon, dhe thanë pavarësis dhe ashtu si që dim, rëndon ndollë në Shqipëri si një që një pala apo një tjetër politike nuk i pëlqen dhe kanë arritur në këto kontradikta. Ju si mendoni? Nuk dëgjoj qartë dhe që më thore. Kam probleme me zërin. Me zërin. Ajo që po ju thoi, ata një dëgjoj dhe unë me mirë, nuk e di. Më dëgjoni, Zoti Çollaku? Okay, ajo që po ju thoja është që marrëdhëniet mes politikës dhe medjave kanë qenë disi pa qëndrushme për gjatë tranzicionit, do thoja, tani në rastin në fjalë, a kemi të bëjmë me një rast ku
janë prish ekuilibrat mes një media të caktuar dhe qeverisë apo një pale tjetër politike, apo kemi të bëjmë një rast ku një media të caktuar si që është kjo Ora News në fjalë, po i qëndron strikt parimeve të saj dhe si që ndodhë rëndon, nuk i pëlqen një pale politike apo një tjetër dhe për këtë kemi arritur të kjo pikë. Ju çfarë mendimi keni në këtë këndvështrim? Në rastin e Ora News, në këtë situatë, unë duhet të besoj nga e që shoh, nga informacionin që kam, që kjo media ka ndarë mendjen të punoj si media në këtë rast. Pra, nuk ka po bërë një përpjekje cilësore për të prishur traditën e keqe që mediat kanë, që rrinë ngjitur me pushtetin, duke u ftohur me publikun, me qytetarin, me njerëzit. Ky është një rast pozitiv që do të shërbente mirë, gjykoj unë, për të bërë atë kthimin në kurriz në pushtet. Ne jemi për ta vëzhguar, për ta qortuar, për të parë se ku ata shkelin linjën, ku vjedhin, ku plaçkisin, ku bëjnë atë gjëm tek prona dhe e mira publike. Dhe në këtë rast, ky është një orientim i mirë, ky është një rast i mirë, mendoj, që mediat duhet të mbështesin Ora News, sepse kjo është ajo që ata duhet të bëjnë, dhe nëse kjo ndodh, nëse kjo bëhet, ne do të kemi qeveri, do fillojmë të kemi qeveri si më të mirë, do të kemi shërbim, do kemi do qeveri se njerëzit, dhe nuk do jemi thjesht statistik, nuk do jemi numëror. Kjo është një moment i mirë që media në këtë rast është duke bërë punën e duhur në gjykimin tim. Zoti Qollaku, ju keni, si që thash në fillim, ju keni eksperiencë për disa vite, tani më si gazetar dhe keni qenë dhe protagonisti shumë raportimeve dhe do thoja edhe potencialisht me pasoja. Unë ju pyeta më parë që në fillim se sa vështirë është të jesh një gazetar në Shqipëri në ndikimin e politikës së gjitha me radhë. A jeni kërcënuar ndonjëherë apo keni qenë në presion dhe kërcënim qoftë edhe fizik për atë që ju keni ndërmarrë apo për atë që ju keni bërë publike si gazetar? Sigurisht që nuk jam i vetmi, ka dhe një numër jo të pakët gazetarë që janë nën presion, nën drusni të kërcënuar herë mas here për çështje të ndryshme. Në këtë grup gazetarësh bëj pjesë edhe unë, ku kam pasur situata të pakëndshme, për thënë edhe të rrezikshme në jo pak herë. Një koleg britanik, kur po diskutonin rreth çështjes së ish-ministrit të Brendshëm Tahiri, një çështje me cilën unë e kam hetuar gjatë, investiguar gjatë, e kam hapur si dosje, le të themi këtu mediatikisht, unë tha si e ke bërë këtë punë, në atë periudhë kur unë kam bërë këtë gjë isha i papunësuar në asnjë medi, gazetar i lirë. Thash punën më të mirë kam bërë kur kam qenë pa punë. Duke mos pasur asnjë, isha shef i vetvetes. Kisha punë me ngjarjen, me ato që ka ndodhur dhe me të vërtetën. Shmoj se kjo hapësirë nuk është fort komode ndër kolegët tanë, ka jo pak gazetarë që janë vërtet të këshkëtyrë do thoja, janë të pavarur dhe bëjnë maksimumin, por nëse ne do të kishim bërë të gjithë të maksimum, do të kishim në realitet ndryshe mediatik nga sa kemi sot. Hera heres edhe ne kemi dështuar në përpjekjet tona, do të thoja. Qartë, dhe një pyetje tjetër dhe t'ju drejtoja në drejtim të gazetarisë, zoti Qollaku, sa ndikuar janë mediat apo të diktuar, gjithashtu do të thoja, nga politika? Media në përgjithësi, ajo është shkruar dhe vizive? Fatkeqësisht shumë. Në jo pak media, kryedaktor, drejtor informacioni dhe redaktor janë politikan, kryetar bashkish, pushtetar, deputet, ata diktojnë politikën e drejtuese, titrat e lajmeve, renditjen e tyre, ndoshta edhe përmbajtjen, bëjnë qoka informative, në një pjesë të konsiderueshme medias, kjo ndodh. Pra, kemi qeveri politike, mediatike. Dhe kjo është arsye që media nuk e ka pavarësinë e duhur që qeveria çdo lloj qoftë, e sotme, e djeshme apo nesër, ta ketë frikë media. Nëse mrrim në këtë moment
kur qeveria ti trembet medias, sepse ajo nuk bën pazar me atë, nuk pret para nga tendrat, nuk pret që të firmosin nga buxheti i shtetit paga të gazetarve, apo të mbahet në këmbë në këtë lloj mënyre. Ky do të jetë rasti kur media do të jetë pushteti i duhur për ta kontrolluar të keqen e qeverisë. Në rastet tjera ai do të mbështetet. Por në këtë drejtim, mund të them që shpeshherë detyrat e kryedaktorëve, drejtorëve dhe redaktorëve të lajmeve, informacioneve në gazeta dhe televizion i kanë bërë kryeministra, ministra, deputet, kryebashkiake. Ky është një lloj trashëgimie e keqe, të cilën unë shpresoj dhe uroj ta lëm pas. Dhe ne shpresojmë, do i bëj edhe një pyetje, do doja një balanc apo një mendim se ku qëndron ndryshimi, nëse ka në një ndryshim apo gjashmëri me së saj dhe praktikisht se sa do i dënoni të dyja palet ju, dhe do ja them, me së saj që ndodhi kur Berisha ishte në qeveri dhe tentativat e ti për të censuruar deri diku me mënyra të ndryshme, forma të ndryshme Top Channel dhe kjo që po ndodh sot me Ora News. A i dënoni të dyja njëkohësisht apo ka ndryshime nga ajo që ndodhi atëherë? Kemi parasysh se ishim pak para zgjedhjeve dhe kjo që po ndodh tani që jemi pothuajse një vit para zgjedhjeve gjithashtu. Asnjë kryeministër shqiptar nuk është sjell, asnjë qeveri le të themi shqiptar nuk është sjell në mënyrën e duhur me media, nuk e ka dashur ta kontrolloj, ta diktoj. Për të rritur cilësitë, për të rritur pushtetin, autoritarizmin e qeverisjeve të tyre, për të dobësuar kundërshtare në shumicën e rastet, do themi, ne gjejmë vende ku janë përdorur media nga të gjitha qeveritë. Por duke mos ndalur tek perceptimi im personal, pa paragjykuar askënd tjetër, të gjitha raportet e ndërkombëtarëve që bëhen rreth sjelljes së qeverive shqiptare pas vitit 90 deri më sot, aktualisht ne gjendemi në vendin më të keq të mundshëm që s'do ta kishim menduar asnjëri nga ne. Pra mania e kësaj qeverie, e këtij kryeministri, për të kontrolluar dhe për të asgjësuar çdo media, çdo gazetar, jo thjesht media, jo thjesht televizion, jo thjesht gazet, por e opinionist, aktivist, kushdo që ka një impakt publik dhe është kundër asaj çfarë bën kryeministri dhe qeveria, ai vjet në shënjesë dhe ndëshkohet, dhe jo vetëm, por zgjarohet më tej ndëshkimi tek familjarët, tek armën, për ta vënë në trusni dhe në presion dhe për t'i lënë një zgjidhje të vetme, ndoshta vetëm eksodit. Kjo është ajo fatkeqësi që e ka prekur këtë realitet dhe pastaj kemi mjaltë gazetarë që janë larguar jashtë pikrisht për pamundësi të ushtrimit detyrës, për kanosje, për kërcënime. Nuk e na ka mundur realiteti jo i mirë. Sigurisht ja, jemi shumë që nuk jemi tërhequr, ha? Sigur, dhe besoj, do të shpresoj se do ta ndalojmë. Nuk është një dritë jeshile, zotë Qëllaku, në të ardhmen, që media të jetë kërësisht e pavarur nga politika, për aqë sa mund të themi, e pavarur në kushtet shqiptare dhe që të operojnë politika me vete dhe media me vete. Është i vetmi treg ku media mund të mbjetojë pavarësia. Në çdo alternativë tjetër, duke marrë në konsiderat edhe intensitetin, densinë dhe impaktin e madh të mediave sociale, media tradicionale është e detyruar që të mbjetojë, dhe elementi i parë në gjykimin tim është pavarësia që ta bëjë ato të shëndetshme. Qartë. Zoti Sejko, nuk e di nëse keni një reagim apo një pyetje lidhur qoftë me aktualitetin, qoftë me... Jo, pyetje nuk kam, unë nuk jam aq optimist sa zoti Çollaku, sepse shoh problemin kryesor është burimi financiar. Një media, dhe zoti Çollaku këtë e ka, jam i sigurt që e ka ndjerë shumë, kam qenë studiot e zotit Çollaku, shumë e nderuar, modeste. Domthonjë çdo lloj media për të bërë detyrën e vet duhet të ketë edhe një pavarësi financiare, që një pavarësi financiare të arrihet, kjo do kohën e vet. Në qovë se do fillojmë të gjëmojmë se nga vim burimet, atë e do hapim atë kutin e Pandore, si quet, dhe do shojmë gjëra që nuk do nga pëlqenjë. Pra dhe në qovë se po kërkojmë të vendosim një standart. Qa informacioni keni ju mbi mediat saktuara, nëse kanë pasur lidhje me qeverin, favorizuar nga qeveria, u në thash më parë që ka pasur shpesher, qeveria i ka, në përmes favorizimeve i ka bërë mediat për vete, nga njëherë kemi rasë ku ka pasur media komplet të njërit krah dhe pastaj janë këtyr me krahun tjetër. Apo media që kanë përfituar nga tendera, qoftë dhe nga ato më të... Po, zotë i gjurë, në falë. Kemi, jo, kemi parnar media që janë ndërtus.
Kemi pronar media që kanë bizneset në shumë, se kemi pronar media që janë në lidhje direkte, në konflikt direkte me interesit, sepse marrin para publike. Nëse diku është merë para publike? Si mund presim që qëndrimi tyre tjetë i pavarë, tjetë... Gjua, nëse diku është... Ashtë në funksion të biznesit tyre? Absolutisht, po asaj që po të do... Aty ku po ha, do falesh. Nëse një media është merë para publike, tendra apo tjera për përfitimet e saj, atëherë mua më takon që ti përmend emrin. Sepse ka marrë përmendje publike, ka marrë para nga taksat, nga buxheti i shtetit. Po, një ato, një ato për shembull, një ato do t'jap një emër. Një ato është Koçë Kokdhima për shemb. Okej. Koçë Kokdhima. Çfarë funksioni keni mbi dhe? Sa do duash, Koçë Kokdhima ka marrë tendra edhe për tuba edhe për banjo në për ty në kohën e Fatos Nanos, edhe asnjë punë s'është bërë. Këtë është, ka qenë në përmjetja, ka qenë jetuar, është bërë investigime fiksuare, ku t'ju në këto... Që do të ka qenë indikuar dhe i diktuar nga... A, edhe pastaj u bëdhe, në mënë antari partiz, deputete, më fone, laje, pastaj u përështu e iku e tira tira. Kasat dush, gazetar, kasat dush dhe media. Ka gazetar që nga gazetaria shkoj u bëdhe deputet, u bëdhe milioner, bëri dhe 1 milion euro që ja faktuan, bëri dhe rogozhinën binjakzim me Lacion, dhe pastaj e la dhe karrierën politike dhe u kthye edhe një herë shkrimeve ti. Pra, nuk që vjen për të përmendur që se me diplomacinë nuk u përmendi që ishte zoti Peza, vjen të përmendur që gjykata e pastroi pasurinë e zotit Peza, domethënë 1 milion dollar, cilët ishin të ai nuk justifikonte dot me rrogën që kishte. Gjithashtu gjithsesi ato doja përmendja edhe herë po isha nuk po por vetëm që ka marrë gjykatë. Po jo, do të them që jo, dakord pa, flasim për gazetarë që ka arritur të akumuloj 1 milion euro, që nëse ka gjykuar si dushti, ta gjykoj gjykata ta çoj kudo. Ai bën 1 milion euro kur ishte programin publik, nuk ishte gazetar. Atë gazetaria ti bëi 10 milion euro, por mua është nderuar. Zotë Krasht, që mendim keni? A ka media të pastra në këtë rast? Ose përna media është pastra, në fakt se media në vetë mund tjetë pastra në gjithë shka në regu, po përna media është pastra, a ka? Sepse këtu, po... Martin, për deri sa të janë biznese ligjore, detyrimisht, çdo qytetar është detyruar që të trajtojë si biznese të pastra. Për deri sa organizma si SPAKU, Prokuroria Përgjithshme e Posaçme etj. Etj. Ti deklarojnë si të jo prokuroria, po ti akuzojnë dhe pastaj gjykata të gjej fajtor se janë të papastra. Kështu që përgjigja direkte për pyetjen tuaj direkte, deri tani që flasim, të gjitha mediat janë të pastra, sepse nuk ka si vendim gjykate që një media është e papastër në teori gjithmonë. Okay. Unë nuk mund të hyj në spekulime, spekulimet janë mendime personale, por janë shumë të rrezikshme në fakt, kur shprehemi, unë nuk kisha dëgjuar me shumë vëmendje zotin Gjonej, tuba e ku din se çfarë, nëse janë të vërteta, unë s'jam gjykatë. Ti më rënë gjykatë, unë se marrë do. Pas shruar në media, asun nga në vendimet e gjykatës, që të temë fanë gjykatë. Nuk është shkuar në gjykatë. Pra, është bërë tenderi, do bëhet kjo punë. Puna s'është bërë. Dhe këtu në media vendosim, kjo punë s'është bërë. Do vendosim një standard, që duhet i gjykojmë gjërat mbi... Kjo është ajo që ka pasqyruar media. Nuk po flasim pastaj se sa vendimi i gjykatës se sa i drejtë është apo i drejtë është personi fjalë. Po s'ka kuptim që ne gjykojmë gjykatën. Po, për kur merr personi ose një kompani firmë ndërtimi apo firmë tja shërbimesh, me prokurime publike, me para nga buxheti i shtetit, i takon tjetë dhe të përmendet, i takon edhe të gjykohet edhe të paragjykohet. Sepse për para nga taksat e... A ka pasur padi kundrejt Zotit Kokdhima, apo ka pasur gjykime kundrejt Zotit Kokdhima? Po ku, në kohën e Fatos Nanos, kur kohën padi... Apo mba, unë thjesht po e pyes, sepse si Zotit i Krashi nuk jam shumë djenitë gjithë kësaj. Në gjithë kemi mbi 20 ditë që jetojnë. Kush do bënte padi sa që kur vinte kryeministri shkakoi i parë që shkakoi ishte kryeprokurori? Si praktik. Erdi, ai shkakoi, erdi... Berisha në 2005 shkakoi Thori Sollakun, vuri tjetrin. Dhe kështu me radhë. Pra, kur është? Kemë edhe një narrati, ëh. Kemë edhe një narrati, edhe ky që është vënë tani, nuk e di si e ka emrin. Se kam më duket se jo, për atë është, jo, për këtë që është vënë tani, puna ti është lehtësuar në, është lehtësuar sepse puna prokurorit tani, prokurorit përgjithshëm është lehtësuar sepse është bërë si president, që s'ka asnjë lloj. Ka marrë vetë edhe një s'ka asnjë lloj kompetence. Nuk ka më kompetencë sepse krimet e rënda kanë kaluar ditë kund, domethënë ke spaku për korrupsionin gjithë ata. Domethënë thjesht i prokurorit përgjithshëm për
Për... Ne po nga trojmë atë që po na kërkon lojëria, a ka vendim gjykata, a është i pastër apo jo. Jo, ne po flamë atë çfarë është pasqyruar në media, që ky person ka marrë kaq prokurime publike. Mjera, dhe puna që është bërë, që kontrata nuk është bërë, kjo është edhe TV-ora për dhe më thëmë në të Rion Veliajt, rrugën Hoxha Tasim, që është ruar me asfalt, ka marrë një kompani nga Norvegjia për të bërë ekspertizën e asfaltit. Kompania ka filluar punën për të bërë ekspertizën, sepse është kontraktuar nga media, ka filluar, është ndalur dhe është kthyer mbrapsht, janë përzën nga Shqipëria, me kuptohet që rezultatet ishin të dobta. Dhe kjo i është kërkuar medias që ta mbyllë këtë lajm, mos ta ndjerë këtë lajm. Nga ana e Zotit Veliaj. Nga ana e Bashkisë. Tani zoti Veliaj i quaj koincidencë më saj, ku kjo të ndodhë për koincidencë pagu më rrinë ke. Po është thjesht koincidencë. Jo, po zoti Veliaj ka një problem tjetër. Koincidencë. Ishte gora, domthonë ishin edhe disa tjera që janë akuzuar ndër vite për trafik droge, domthonë, por nuk ka rëndësinë ata për momentin. Do të them ke do të them diçka, po do ta them pak se si jargon Tiranës. Po. Se zoti Veliaj ka një problem me çunat e Tiranës, si quhet Dromca. Tash Yllin Roqi nuk është çun Tiranë, është nga fshati i Tiranës. E Roqi pra. Yllin Roqi thotë vetë jam katonar, kuptimin e fitemin e Tiranës aty. Tani ka një avantazh Yllin Roqi ndaj Yllin Veliajt, sepse Yllin Veliaj është çun Tiranë, është Dromës, Tiranës Dromës. Kurse vetëm që jeni pak sa të kujdesni. Po ai ka thënë, ai ka thënë publik, që sot rrohet çun Dromës. Sepse zoti Veliaj nuk është as në lidhje as në studio dhe do të shihim shumë. Edhe një herë kur tjetri ka një post Publik, mund takon të përmendet. Nuk i takon personalisht. Po nuk e dini se zoti Veliaj i ka përmendur Dromsat se janë nga Katuni apo nga qyteti i Mrenjës. Po sot i ka thënë. Dromsat janë aty Tiranës, janë Dromsa. Është vërtetë. Po Tirana nuk është vetëm qytet. Tani kontekstin unë nuk e di. Çuna Tiranë, çuna kontekstin. Ne po flasim për qytetarët, qytetin. Tashi ky është disavantazhi. Fal vini po ky zoti ndroqi nga zoti Çollaku duhet ta di më mirë. Jo, nuk është qytetar Tiranës. Është Tirana. Është, jo, është nga ndroqi, a? Po zoti Çollaku keni informacion mbi këtë? Unë nuk jam i sigurt se nga vjen zoti ndroqi. Dhe emri i tij vërtet nuk është zoti ndroqi apo jo? Po ka një flitë që ka emrin Xhemal Pasmaçiu. Po edhe Edi Rama se ka emrin Edi Rama, ka pas Edvin Rama, po. Edvin e kaj. Jo, Edvin e kaj, nuk është. Jo, Edi Rama, më fal, me dokumenta, po ta shohësh. Kemi edhe Tony Blair e ka Anthony. Je, dakord, po Anthony në fletë me votimit e ke Edi Rama, ka ndryshuar emrin kur ka qenë. Ah, nuk e di. Megjithaj, ndryshimi i emrave në Shqipëri është ndryshimi i emrave. Problemi që ndron se pse janë ndryshuar mbi emrat, çfarë fshihet mes atyre, nëse ka diçka që fshihet antiligjore pas tyre, pastaj është diferent tjetër, është diçka tjetër që fshih diçka. Po ndryshe, edhe po ta meselichme. Edhe po ta analizosh ndryshimin e emrave tjetër. Bëj po ta analizosh Yllin Roqin, tash si është bërë person publik në këtë ngjarje. Personi në fjalë flitet se çka ardhur nga gjykatat, nga këto, ka bërë një krim me zëm në 97-ën, 98-ën në Turqi, ha? Po, diskutuar. Është akuzuar. Po, është akuzuar. Po. Atje ka gjykata, ka ndalë ato në vërtetë të tyre. Tani ky ka ardhur në Shqipëri, ka filluar aktivitetet e tij mediatike të tjera, mediatike, bizneset e tij e tjera e tjera. Ka arritur ku është sot. Tani a ka nga Interpoli shqiptar ose dhe Interpoli turk, që ta dy bashk kanë thënë që këtë person na sillin se do ta hetojmë edhe një herë apo s'ka? Jo, nuk besoj. Nuk ka. Po të zgjani diçka që spak në kompetencat e ti mund të filloj investigime edhe pa injësimin një palet të tretë, apo si qoftë Turqia, apo Italia. Po, jam përgjithë dakord, prandaj është akoma mbrenda kompetencave të ti. Shumë dakord. Unë me personin spak mund të bëj çdo, unë ajo që thash në fillim, ajo që më intereson mua është apo cënohet fjala lirë, apo cënohet media, apo a është kundra personit si biznesmen, apo është kundra medias që të mbyllet goja një medie që mos flitet kundra qeverisa politikës në tërsi, nuk e di se po ti si se të ndrojmë role tash i dalim gjëra në tjetër që rrim moderatorit. Ti ku shef Renean me arm që mësyn në studion i televizioni. Ti çfarë sinjali është, domethënë, që po çfarë është pikërisht ky për cilin thash jam i interesuar. Kush është sinjali? Ti si shef medias? Si shef, unë shoh si një intimidim. Absolutisht. Po të vinin këtu me automatik, domethënë do intimidohesh apo jo? Unë ndaj pjesën e medias nga personi, nga biznesmeni, për cilin nuk dua sepse unë as nuk e njoh personalisht, por as deri para pak kohë nuk e dija se cili është pronari i Ora News. Por pavarësisht se cili është, unë për sa i përket Ora News, për sa i përket medias, çdo censurim, çdo intimidim
është i pafalshëm nga çdo palë politike. Genci ka shumë të drejtë në mënyrën, formën se si është vepruar, është e turpshme, është e turpshme sepse në sytë një qytetari që është komplet i disinteresuar për detajet, duke parë forca policore në uniformë dhe me të armatosur, është gjë turpshme. Jo pa që dhe me pyeta dhe drejtori i informacionit të Ora News se si është ndier stafi në këtë presion. Apo të ishin magazin armatimesh, televizion, kamera. Nuk e di, zoti Qollaku më dëgjoni? Edhe ja ju lutem se zëri bën numra nga një herë. Ka një shkputje tek zëri, nuk e di nëse dëgjoj mirë tek ju, po unë nuk ju dëgjoj. Dëgjoj. Po. Tani ju dëgjoj. Po, atëherë në fakt jemi nga funi i emisionit dhe doja ta mbyllja në fakt me ju. Ne biseduam këtu dhe po flisnim kryesisht, nuk e di sa na dëgjuat për shkak të lidhjes. Nëse ka pronar media është të pastë, sepse unë nuk gjykoj median, sepse gazetarët që punojnë në media shkojnë me një sinqeritet do të thoja dhe duan të punojnë pavarësisht nga presioni politik apo nga një herë tek pronarët e mediave, po në bazë të eksperiencës që ju keni, a ka pronarët media është të pastër dhe a ka media të depolitizuar në Shqipëri dhe cila është rruga drejt së ardhmes për të pasur një media sa më të depolitizuar pra sa mund tjetë në Shqipëri, sepse ne dim që presioni politik është tejet i malë dhe shpresojmë që mos tjetë i tilë. Si ndërlidhen këto? A varet se ku që donë politika për të pasur një media të lirë, apo varet se sa lidhje kanë dhe pronarët e media me më politike për të pasur një media të lirë? Cili është mendimi jua dhe nga perspektiva një gazetarit me eksperiencë si që një ju? Pronar media është të pastër ka, të palidhur me krimin, thënë, të depolitizuar, kjo është një problem pastaj që, dhe të themesh një krimi lehtë, por që ka indikim të madhë. Këtu është vëndi për të bërë shumë më tepër se sa sot, sepse në nërgumë themi që çdo para që është investuar në media vjen nga bota e nëntokës, nga krimi, nga mafia, nga droga dhe nga punë tjera të paligjshme, por depolitizimi dhe shkëputja, si thosh, qëndrimi përballë pushtetit i medias, kjo është ajo çfarë duhet riformatuar në gjykimin tim në Shqipëri. Nuk duhet të qëndrojë media në krah anash apo pas kurrizit të pushtetit, cili do qoftë ai, por të qëndrojë përballë, dhe kjo pastaj i bën të dy më të mirë, duke qenë jo fort të bishtkres të njëri tjetrit, por qortues të njëri tjetrit, vëzhgues, mikqyrës, dhe ky realitet unë nuk e shoh të jetë fort i shpejt në Shqipëri, do shumë punë në këtë qeverisje nuk ka asnjë shans, në qeverisjet që mund të jetë nesër të shohim se cilat do jetë dhe çfarë qëndrimi do të mbajë o pikërisht ndaj këtyre investitorëve, ndaj këtyre, se 90% e tyre marrin punë publike, marrin tendra, marrin pallat, do thuash këtu në Shqipëri punojnë, sigurisht. Por t'jenë më afër tregu, t'jenë nështrojnë lisive të ti, dhe jo thjeshtë zyrës e një bashkjako apo një kryeministri dhe një ministri. Nëse me tre trokitje mbarojnë çdo punë, çdo pronar medias, atëherë pavarësia është një wanted, asgjë më tepër. Shpresoj, por kërkon kohë. Zoti Qollaku, a është zgjidhja financimi me para publike i medias? Jo. Qa kam dërmën? Kam dhe mend që një fond caktuar e cilë e shpëndajt medias në varsi të ndjekshmëris që ka, në mënyrë që të garantohet që media një paguhet nga para e pastër dhe e dyta që nuk influencohet. Do t'ishtë një mekanizm i ri që do një mbikëqyrje të madhe, do transparencë të madhe, sigurisht këtu duhet pastaj edhe rankimi dhe renditja e medive shikueshmërie e tyre, kërkon një instrument tjetër jo vendor për ta bërë sa më të besueshëm dhe cilësor, do t'ishtë një zgjidhje pastaj që marrëveshja dhe kontrata është pikrisht kjo, me të shikuesin dhe e mirë në pushtetin, mund ta bëjmë më të pastër, por ambienti shqiptar nuk e di se sa të fortë pa. Jo, e flasë sepse unë e shofë gjithmonë problematikë. Është shumë problem, keni të drejtë. Është vetëm problem. Financimi një media, dhe më thonë, kostoja që ka,
është aq e lartë, sa që e bën shumë të vështirë që të kesh edhe pastërtim. Sojmë, sego, ne ti e di mirë, ne financojmë një media para publike, është televizioni shqiptar publik, është me një numër rekord punojësh, mirë që janë, është me një buxhet vërtet të 13 milion euro në vit, më zgaboj që për Shqipërinë është shumë i lartë, por produkti që marrin prej tij është produkt i veritar. Nuk është produkt i vetë. Po prandaj them, ta ndajmë jo ta ndajmë paran publike nga ajo siç e konceptojmë ne këtu, si një licencë për shembull që i jepet që e paguon çdo qytetar, edhe kjo shpërndahet pastaj në varësi të influencës ose të mallësisë që ka çdo media ose të shikueshmërisë që ka çdo media. Kjo e bën në një farë mënyrë e shkput median nga influenca e pushtetit i kujto qoftë ai. Kjo do të largonte median nga preri i çdo kryeministri dhe çdo kryebashkiak. Kjo është e drejtë. Edhe me shumë çështje s'ka bërë ndodhur pikërisht për kësaj. Është arsyeja që e bën është utopike mbas. A kuptoj. Unë jam i famshëm për zgjidhje utopike. Zoti Çollak, unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë lidhje drejt për drejt nga Tirana për të na dhënë shumë informacion dhe për të biseduar mbi çështje ndryshme në lidhje me mediat dhe ose me politikën dhe lidhjen e tyre me media, në fakt dhe influencën e tyre tek media. Kështu që shumë faleminderit që ishit në këtë lidhje dhe ju uroj natën e mirë. Ju faleminderit dhe përshëndes të gjithë ftuarit. Faleminderit, natën e mirë. Faleminderit. Natën e mirë. Tani, si që thash, jemi në fund e misionit dhe nuk e di, Zoti Krashi, cilat janë konkluzionet e gjithë kësaj dhe cilat do të ishte mënyra e zhvendosjes nga kjo pikë ku ndodhemi, ku për shembull politika influencon tek media dhe media në një farë mënyre për interesat e saj është në një farë mënyre e gatshme të bashkëpunoj me politikën dhe të japë në si thua të japë edhe favoret politikës, pra do të thënë e anasjell. Në fakt media duhet të jetë e pavarur, edhe Zoti Çollaku tha diçka shumë bukur që media nuk mund të jetë as anash, majt as djathas apo mbrapa politikës, duhet të jetë ballë për ballë. Ka një në kohën e student kur isha student, më pamend një thënie të madhe në fakt, që është popullore në Shqipëri, nuk është shqipe, është kineze, e cila thotë mos i rri derrit përpara, mushkës mbrapa dhe i moralit në asnjërin anë. Në këtë kuptim, që ti rri përpara media, politikës në përgjithësi, unë nuk do ta ngushtoja thjesht qeverisë, por politikës në përgjithësi, do t'i rri për para që të shkeme të. Mirë po, do t'im realist që në këtë gamën e problematikës që ka politika me median dhe media me politikën, unë nuk mund të them që vetëm njëra ani ka fajet, është shumë e vështirë për të thënë, edhe kur të fillohet një gjykim, gjithmonë do të filluar me 50-50. Pra, për arsye se ne sot e kemi biseduar për herë të parë, do të them që është 50-50, pra 50% i ka politika dhe 50% i ka media vetë. Arsyet se pse vendosin që të mos i rrinë për para, e të rrinë anësh ose mbrapa, anësh është me keqë në fakt, se sa mbrapa, këtë e di vetë media në Shqipëri dhe politika në Shqipëri. Unë du t'jem kreti sinqertë dhe nuk do të lëndoj asë këndë, por media nuk e njo shkëllqyëshëm, por aqë sa e njohim, nuk mendoj që ka pronarët e mëdhenj të medjes së madhe në Shqipëri nuk janë ata që prodhojnë lajme, ata që janë njerëz të medjes, që kanë krijuar emër në media, janë të tjerë. Dhe në momentin që fillojnë të tjerë, atëherë bëhet pak si e paqartë ai burimi i financimeve që e tha shumë bukur Venci. Unë nuk jam i sigurt se të gjitha televizionet në Britani financohen me para publike, BBC-ja patjetër. Por televizionet e tjera janë televizione private, gjithsesi. Megjithatë, qartësia, accountability është shumë e lartë patjetër. Qartë, faleminderit. Mua më shumë më shqetëson fakti që fuqia që ka kryetari i bashkisë për të demonstruar atë forcë që demonstroi tek Ora News. Nga më çifte forcë. Unë për shembull ne
të tre veçare në fundit flasim për demokraci, vetëm një person mbyllte dhe dishte redaksi, po ai jo me policë, me bodyguard. Tani ka kaluar në digital, nuk e di si do ndihet po të censuronin digital lëkun. Por ky i riu sot kryetar, është kryetar bashkie, pra nuk ka atë forcë që të ishte forcë një kryeministri apo një lideri siç ishte Berisha përpara. Ky domthon kryetar bashkie ka arritur të çojë spakun në zyrat e një televizioni, që nuk është kompetencë e spakut fare. Dhe ka dërguar dhe një armat atje të armatos në dhejtë në dhëmë, një televizion atje, që shkretët me zi që e një hje, se kupto, që kishë shkuar atje vëdhëm thjesht për demonstrim, jo për të bërë punë. Pra, me zi që e cilë është i vërdat për gjithin e hje. Kjo më shqetson kjo fakt, sepse ai është në atë që në të rrugë për të bërë kryetari Partisë Socialiste, dhe është pak shqetësuese, sepse imagjinoj se çfarë mund të bëjë ky mund kryetari i Partisë Socialiste po të jetë një pushtet më të madh ekzekutive zon. Po të anën e medias ose kryetar bashkëradhës në parlament. Mund ndryshoj kushtetun komplet. Marrëdhëniet politike dhe media si i shikoni dhe shikoni. Marrëdhënia politike me synë të dyjave në një distancë nga njëra tjetra, pavarësi do të thoja edhe medias nga politika. Shikoj, në të gjithë botën ka politika ka influencë media. Është e pa evitueshme. Por jo në atë kontekst që është në Shqipëri. Shqipëria është pak më vulgare, do thoja. Kurse kudo, është fakt, është e pa evitueshme, sepse media është një fuqi shumë e madhe për të arritur politika si vota, si një opinion gjër, kontekstin që të ndryshojë imazhin e saj. Pra është të thonë makiazhi i politikës media. Në rastet të kësaj që ka kritika, kuptohet që në vendet demokratike nuk sulmohen në atë lloj mënyre si sulmohen në Shqipëri. Këtu të dalin sot ta kritikojnë televizionet në Britani, ta kritikojnë tërë ditën qeverin, nuk dërgon ai atë shkojë të merret borë, ai shikon kritikën, bën aksionin për të që të mos kritikohet më. Në Shqipëri ndodhe kundra, bën kritikën e merr telefonin thotë pse më kritikove. Është pa evitueshme. Okej, për ta mbyllur këtë emision për natën e sotme me Zotin Seiko me ju, ju e shikoni si shikoni të armën në raportin mes medias dhe politikës? Do vazhdojmë kështu? Apo do ketë një distancim për arsa mund tjetë? Apo cila është mënyra? Ju pyet Zotin Çollakun përpara për një opsion tjetër, cili mund ta sa të pak distanconte politikën nga media apo cilësh ndivjuaj. E gjithë kjo bëhet për fonde. Po do të thonë bad money thotë anglisht. Do luhet ke lego, pra ne po diskutojmë me zotin Çollaku mundësinë e krijimit të një fondi që e bën median të pavarur nga pushteti. E di që është utopike, sidomos në Shqipëri. Prandaj besoj që marrëdhënia do vazhdojë të jetë problematike. Është proces evolimi që do doj kohën e vetë për shku atje ku duhet. Më problematike shof marrëdhënien që ka drejtësia e re tani dhe mënyra se si përdoret, sidomos që mënyra që politike për cilën me cilën është duke u përdorur dhe mënyra selektive. Por kam një shpresë, kam thënë edhe më përpara. Kam shpresën që me ndryshimin e pushtetit Kjo instrument, si SPAK-u dhe drejtësia e re që është krijuar, që është në gjykimin tim dhe të shumë tjerëve besoj, është komplet në kontrol të kësaj maxhorance, po të kemi një rotacion të pushtetit, i bie që qeveria e re që do vi, do ketë përballë një drejtësi që nuk e ka në kontrol. Aty e shikoni shpresën? Edhe aty vetëm aty e shoh shpresën. Okay. Sepse shoh që ajo, kjo drejtësi pastaj, me një rotacion dhe me një qeveri tjetër që nuk ka asnjë lloj lidhje me këtë drejtësi, okay, do të jenë në konflikt me njëra tjetrën dhe e shoh të konflikt si diçka jo të keqe. Okay. Faleminderit zoti Seko, dua ta mbyll me shpresën në fakt edhe unë. Është topike edhe kjo, a? Të nderuar shikues, kemi ardhur kështu në fundin e emisionit për natën e sotme. Unë do falenderoja të ftuarit e mi në studio, zotin Lavdrim Krashi, kolegun tim Ervin Gjonaj dhe aktivistin Gent Seiko, si dhe ata që patëm në lidhje të drejtë për drejtë nga Tirana, zotin Ibrahim Shima, drejtorin informacionit Ora News dhe gazetarin Basir Çollaku, i cili është drejtorin informacionit Shiak TV. Falënderit gjithë dhe falënderit dhe ju që na ndoqët. Bashkë do shihemi në emisionet e ardhshme. Deri atëherë, natën e mirë dhe miru pafshim.